Mirëmbrëma, duket se kjo javë ka qenë java e lirimit të të gjithëve. Një ditë pasi Trump u shpalli pafajshëm nga Senati Amerikan, edhe Fredi Alizoti ka lënë qelin. Aktori i dikurshëm që përfundoi në burg me rolin e tij të fundit si imitues i Xhafajt, ka dalë sot nga burgu ku gjithë mendonin se do rrinte 3 vjet. Duket ironike në fakt se si në këtë kohë KCK-e në fakt po ja hedhin të gjithë po dalin nga burgu, të pacënuar janë dhe gjyqtarët që marrin këto vendime. Bile dhe Lul Berisha dorëzoi në rekord formularin ku deklaroi zyrtarisht se ishte i varfër. Ndërkohë lajmi i vetëm i OFL-s është Ofelia, si shpothiret ndryshe zëdhënësja e njësisë speciale të policisë, e cila ishte lajmi i vetëm serioz i javës së parë të operacionit Forca e ligjit. Në mënyrë çuditshme, identiteti i saj u bë publik, thuajse u reklamua si fitoria e vetme e qytetarisë ndaj krimit. Dëshmia e fundit e skepticizmit publik ndaj ligjit dhe jo e para e keq përdorimit të imazhit të femrave shqiptare për orekset mashkullore të pushteteve në Shqipëri. Ndërkohë Edi Rama takoi Pompeo në Washington dhe premtoi prandaj ngritjen e 2 njësive të reja të ngjashme me KCK-n, duke lënë kuptohet se ati vetë kjo javë është dukur sukses i plot. Soreka i Bashkimit Evropian e mbështeti sot fort nismën, por ende shumë veta mendojnë se rezultatet së SPAK-u deri tani lëm për të dëshiruar. A mjafton vetëm dëshira e mirë, apo diçka është për gabim, dhe ne jemi ende në kohë ta korrigjojmë. Për këtë do flasim sot, sigla. Mirë se vini në RealStory, pa humbur kohë i rikthehemi temës me cilën në fakt e kemi hapur dhe javën në program tonë, patëm në program zonjën Ermonela Felaj, kryetare e Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, e cila tentoi të bënte mbrojtjen e parë operacionit Forca e ligjit. Operacion për cilin duhet thënë janë shtuar dozat e skepticizmit për shkak të rezultateve që sipas opinionit gjerë, që me sa duket pret shumë më tepër, mungojnë ende në formë plot. Prezantojnë ftuarit e mi, Besford Lamallari, zv.ministri i punëve të brendshme. Faleminderit Besford që je sërish me mua. Falenderoj se e di që sa ka ardhur dhe nga Vlora ku ke qenë aktivitet me zotin Soreka. Do ta dëgjojmë dhe ambasadorin e Bashkimit Evropian në reagimin e tij të parë të drejtë për drejtë fort pro OFL-s. Falenderoj Fatos Lubonjën. Zoti Lubonja, faleminderit që më sot. Mirë se gjeta. Falenderoj Alfred Lelën nga Politico.al. Përshëndetje Lela, faleminderit që më sot. Roland Lamin, politikolog, pedagog në Universitetin Evropian Tiranës. Faleminderit Landi që më sot dhe Skënder Menxhozin, java news.al lash punë Skënderin, tani Skënder ta nisim pak kështu në mënyrë pak komerciale, do thoya. Duket java news.al ishte e para që nxori foton e zëdhënëses OFL-s. Në pyllin e portaleve shumë vështirë gjesh kush është bari, qoftë edhe për një fraksion sekonde. Kështu që ishin foto të shpërndara, të cilët dolën dhe patën jetën e tyre të shkurtër. Po unë besoj që mund vazhdoj? Unë besoj me që jemi në këtë aspekt që është një sforcim artificial lajmesh dhe fokusi mbi një element që do të thoya është dekorativ dhe nuk është elementi për mendimin tim dhe më pozitiv dhe më i bukur i kësaj nisme, që ka të bëjë me atë zonjush, nuk e di, imazhi i këtij operacioni që mbas para stemës së institucionit vendoset një person me një lloj kamuflazhi. Unë do të thoya që institucionet duhet të kenë fytyrën e tyre, duhet të kenë emrin e tyre, zërin dhe imazhin e tyre. Do të thoya që nuk është nevoja të gjenden zgjidhje të tilla për të dhënë ide teori konspiracioniste që tu janë një grup njerëzish që nga i që flet deri ata që shkojnë tek dera me automatik dhe rrethojnë shtëpitë dhe pronat, janë gjithë kamuflazh, janë njerëz. Nëse ne vetë kemi thënë gjithmonë kur sa herë kemi dalë jashtë fundet e shifshim policët apo forcat policore jashtë. Tjetër gjë Sokol. Ç'është imazhi? Ç'është imazhi? Unë flas si njeri i lajmit, flas si gazetar dhe
me që ka të bëj me kumtimin e asaj që ky operacion po bën. Pse edhe lajmi, pra pse u bë lajm? Është një triumf i natyrisht. Fytyra e saj Ka kuriozitet. Në momentin që ti e fsheh personin, rritet kurioziteti për të. Është e kërkuar apo është spontane, pastaj duhet pyetur qeveria. Kjo un kam përshtypjen. Jo, nuk besoj se është një element i rëndësishëm, mos ta fillojmë sepse kemi është një gjë shumë më serioze besoj unë si nisëm se sa një patjetër, se kjo është edhe pse u bë lajm imazhi i zëdhënëses Sokolos. Pra kjo është. Po ndofta Sokol edhe tash le ta heqim pak aspektin estetik, syzet, kapela etj. Veshjet. Le të themi që një person me këtë lloj kamuflazhi thot disa gjëra që janë edhe delikate, edhe të sikletshme, me emra mbi emra që sot do shkojmë këtu, sot do godasim këtu. Ka të bëj pra është një gjë që s'ishte bërë kur më parë. Një gjë që nuk ishte bërë më parë dhe ka të bëj për mendimin tim. Pra kemi parë drejtora policie që gëlltiteshin fort, shumë fort kur përmendin emra të fortë, apo jo. Dhe nuk doli një zonjë apo zonjush, nuk e di çfarë është. Dhe i përmendte këto me një lehtësi. Për bërë një paralelizëm Sokol. Për tu admiruar me thënë vërtetë. Në protestat më të dhunshme, Rama ka përdorur edhe policët femra. Pra, është një tendencë e tij për një kundërrym, për të qëndruar, si thuash, për të bërë një element surprize që me thënë drejtën nuk është se s'ja ka dalë. Problemi siç po bisedoni para emisionit. Nuk do të dështoj ky operacion për shkak të syzeve të zonjushës dhe as do të ketë sukses për të njëjtën arsye. Do të jenë arsye të tjera. Kështu që unë besoj që është më serioze të flasim për to, po me që më pyete si me që 10 minuta para emisionit u fokusuam te kjo pjesa dhe tek arsyet. Mendoj unë që institucionet dhe këtë duhet ta them dhe si batut. Institucionet e shtetit nuk duhet sillen as si ira dhe as si jeta. Po e them tamam kështu si, nuk ka pse kamuflohen, duhet kenë një imazh tyre. Megjithatë e kalojmë sepse realisht është një detaj dhe nuk, siç thash, për mendimin tim, suksesi ose dështimi do përcaktohen nga gjëra të tjera. Po ta shumë kuriozitetin Besford ka qenë zgjedhje e qëllimshme? Në fakt, se njerëzit tash u bë kjo temë që ta kuptojmë këtë pjesën e formës. Do të spari unë realisht e shikoj dhe bie dakord pjesërisht me zotin Minxhozi, pra gjëja më e rëndësishme në gjithë këtë nisëm është vetë operacioni dhe synimet që ai ka. Dhe këto janë detaje të cilat pasaj, për publikun kanë diçka me cilën me ato merren, por në fakt nëse e shohim edhe atë zonjën si pjesë të skuadrës, ajo është ftyra, pra ajo është ftyra dhe zëri, jo? Këto ndërkohë janë edhe pjesë edhe të skuadrës, pra kemi një pjesë që bën sigurisht dhe inteligjencën, proponimin e informacionit, por kemi edhe një pjesë që është direkt në operacion. Dhe nëse e shohim atë si pjesë integrale të skuadrës, atëherë nuk e shikoj pse ajo duhet të jetë e veçuar, në kuptimin sepse është edhe një farë brendi, identifikimi, siç ka, po themi, policia kufitare ka ato uniformin e vet. Dhe kjo është standard në çdo vend të botës, para secila. Pra edhe syzet tonë ju janë pjesë e uniformës vet. Dhe kjo është pjesë e skuadrës që është ajo identifikohet dhe me skuadrën vet. Është më kupton sikur të ketë një mesazh simbolik që i përket vetëm po themi forcave delta apo i përket. Zëdhënësit janë gjithmonë të identifikueshëm të shtetit. Mendoj unë. Zëdhënësi është zëdhënësi. Ai mund të shoqërohet nga njësi speciale, po themi. Edhe në Itali kemi parë, kur kanë kapur sasi droge ose kanë arrestuar njerëz. Dalin ata që janë pas. Ata që flasin janë gjithmonë të zbuluar normalisht. Megjithatë, ajo çfarë unë po përpiqem të them është që nuk duhet parë vetëm si zëdhënëse, ajo është pjesë e skuadrës dhe sigurisht gjatë përtej deklaratave angazhohet. Pra ka dhe funksione tjera operacionale. Pra këto e ka si funksion dytësor. Duhet ta shohim mes pjesës operacionale, që janë ato njerëzit me maska që futen në terren, sigurisht nuk mund zbulohet kurse si identiteti i tyre, dhe pjesa tjetër që bëjnë dhe proponimin e informacionit, më kupton? Dhe e gjitha kjo në fakt është një skuadër vetëm. Dhe nëse e shohim kështu, atëherë sigurisht kanë të drejtën dhe të kenë atë brendin e tyre, kanë solidaritet brenda skuadrës, dhe pjesa e sigurisht askush nuk mund ta mohojë. Në fakt edhe nëse tenton të futesh në godinën ku ato janë, sigurisht ka parametra sigurie me kartë të tjera. Pse doli foto e saj, se u duk sikur foto e saj, të këto nuk di ta them nëse doli nga burime qeveritare apo jo, po nuk pash dhe në një reagim që për shembull Ministeri i Brendshëm thoshte domethënë që doli identiteti që nuk duhet ditë, pra kishte një qëndrim kritikues ndaj daljes lajmit. Pra nuk u duk që pati nuk u duk që qeveria nuk e priti
me i farë, ku diun, simpatie do thoja unë daljen e portretit të vërtetë saj. Sepse ishte prodhimi i qeverisë. Dhe kjo s'ka ndonjë shpjegim tjetër. Dhe unë nuk shoh ndonjë problem tek fakti që zonjusha, përfaqësuesja e policisë së shtetit ose OFL-s në këtë rast doli me një lloj maske. Mund të kishte qenë ajo maska e zakonshme prej cohe që veshin Balaklava, si policët, mund të ishin syzet e tjerë. Tani ajo lajmi që u zhbë prej lajmit të dytë dhe deshifron, po themi, një lloj inskenimi të zgjidhjes, është që të nesërmen doli portreti, u luet me këtë anën e policës bukuroshe. Njerëzor, pra me anë njerëzor. Domethënë nga gjëja sekrete dhe gjëja e fortë që do të tremte kriminalët e tjerë s'do gjenin vrim ku të futeshin, kaluam në këtë në narrativën, në ligjërimin tjetër që është kjo zonjusha e bukur, bjonde e tjerë. Pra një miks mesazhes që për mua e banalizoi të gjithën. Dhe nisi operacionin Forca e ligjit me një vjeg, me një gjest, me një gjë banale. Ktheu gjithën në një shaka. Dhe shakaja vazhdon. Dhe ku është shakaja? Ju çohet letër njerëzve që do mund të kapen. Dhe kjo është banaliteti dhe vulgariteti numër 2. Policia që ju çon fjalë, më prit, domethënë, ma mbush të formularin dhe pak më vonë do të vi të kap. Tani nuk s'ka ndodhur, nuk kemi parë as në filma të huaj dhe as në realitetet huaja një gjë të tillë, që unë të çoj fjalë o zoti kriminal, kam për të kap në i cep, po t'i bëu gati. Ata janë njerëz të lirë, nga pikpamja ligjore. Po patjetër, Sokol, ta pranojmë tani që e para shteti i ka të gjitha mekanizmat dhe nuk e ka fare nevojën për të krijuar një novitet, një gjë të re, një gjë nga fillimi që quhet OFL. Fare se ka nevojën. Nuk e bën kjo më serioz as operacionin, as shtetin dhe as dëshirën tonë për t'i parë këta njerëz. Jo të gjithë, se unë nuk i njoh dhe nuk mund të para se jam gjykatës prokurori, po ata që pas kanë rekorde, krime, që kanë pasuri të vëna padrejtësisht e tjerë pas hekurave. Por shteti ka këto mekanizma dhe mua nuk më duket se u desh OFL-ja një novitet në vitin e 7 qeverisjes, Sokol, dhe zoti zv.ministri dhe zotrin kolegë, në vitin e 7 qeverisjes, kur 2 mandateve po i ofrohen fundit, shpikim të gjën që do t'i kapim tani kriminalët dhe ti, reforma në drejtësi është ndërkohë në përkëmbë. Tani unë nuk e di se për çfarë bëhet. Kam ato tezat e mia, por të gjithë shenjat më thonë që mungesa e seriozitetit është alarmante. Se ku duan të shkojnë të shohim, ndoshta kapem unë në gabim dhe Zoj Lubonja, do flisnim, po i rithe, po e përdor si hookup, pra si një grep, sërish, unë jam kundër përdorimeve, sa mos përdorimit femrave dhe dua ta shmang sa më shumë nga zonja në fjalë. Po do flisnim ne për syzet dhe për flokët e zonjës zëdhënëse në rast se operacioni do kishte pasur sukses. Pra në rast se do ishin rezultatet më të rëndësishme, ndërsa në rast se do të ishte përmbajtja më e rëndësishme se forma. Po tani, operacioni, unë nuk e di se çfarë kuptojmë me operacionin, po për mua operacioni fillon qysh me bërjen e këtij ligji, e këtij, si e quajnë, akt normativ, akt normativ. Paket ligjore, po. Këtu fillon operacioni që duhet trajtojmë për mendimin tim. Dhe pyetja e parë që shtrohet është një akt i tillë bëhet në raste emergjence, thuhet. Unë sot e kësaj dite nuk kam parë një argument, një gjë që të thotë kjo është emergjencë. Pra që ndërtohet një njësi speciale, e quajnë pastaj operacioni tërë, për një emergjencë. Cila është emergjenca? Fillimisht u duk sikur emergjenca ishte se po na ikin këta gjykatësit, domethënë po na lirojnë të burgosurit duke marrë pasuri dhe prandaj mos i lëm këta gjykatësit që të krijojnë pasuri, prandaj shpejt t'i çojmë
Organizatën e Çlirimit Palestinës, OLF-n për t'i kapur. E tha italisht Lubonja, OLP. Tani, këtu ka domethënë një kontradiksion të madh, sepse dhe pastaj nëse ta lidhe me syze dhe me këtë pamjen që është pjesa e atyre që sulmojnë. Tash, në idenë e parë është nëse këta do shkojnë me syze tek gjykatësit, ata zakonisht njerëzit me syze të maskuar shkojnë në operacione ndaj njerëzit shumë të rrezikshëm në veprime që janë. Të shkosh tek një gjykatës për ta arrestuar apo ku diun apo për t'i çuar një letër, siç thon këta, është absurd. Domethënë krejtësisht është një show që tregon banalitetin e atyre që e kanë ideuar këtë. Kështu që unë nuk shoh se cila është emergjenca për ndërtuar një njësi speciale. Ndërkohë që të gjitha janë, domethënë, organizmat e ka pas shteti, ligjin antimafia, RENEA, Shqiponja, me radhë. Këtu nuk është problemi se kemi një emergjencë ndaj krimit, sidomos kur bëhet fjalë për pasuri që pas kanë vënë këta. Të mund të bësh emergjencë kur ke në një, si thuash, ta them unë, rreziqe terrorizmi, rreziqe njerëzish që s'dihet se nga domethënë duhet hyn këto forcat në përvende shumë ashtu të pa identifikuar sepse është Lubonja, nuk e keni argumentuar shpeshherë në këtë program, kemi folur për vjedhjen e votës dhe akuzat për vjedhjen e votës, që sofistikimi i krimit ka ardhur për shkak të nivelit të lartë financiar të tyrin sot. Pra ata kanë një potencial financiar i cili bëhet imponues në biznes, bëhet imponues në jetën publike, bëhet në jetën mediatike, bëhet imponues në jetën politike. Bukur. Pra, a nuk është, si thonë tuajt, follow the money, pra ndiq paran. Dhe në parim, pastaj diskutojmë konkretisht, po në parim, ky operacion i cili ka, mos gabojnë 2 vjet Besford apo jo, gati 2 vjet ka nisur, si operacion. Po, pra është i vjetër, operacioni Forca e ligjit të shikohës zoti Xhafaj, ai e nisi i pari. Pra ky operacion që synonte t'i priste krahat ekonomik, që të paktën u tha, që kur nisi para 2-3 vjetësh i priste krahat ekonomik krimit dhe do t'i gjëmonte parave që shkonin nga krimi tek gjykatësit e prokurorëve që më pas i lironin ata, në thelb nuk është një gjë e keqe. Pastaj se si po del në thelb dhe në parim, nuk është një gjë, është një gjë pozitive. Kjo nuk është emergjencë, nëse mund ta quajmë emergjencë, kemi dekada që jemi në këtë emergjencë e para. Jo, jemi nivel tjetër thoni ju, keni thënë gjithmonë sepse jemi tek niveli kur ata po blejnë vendet e po imponojnë vendet e tyre në politikë, kështu keni thënë. Pra janë bërë kaq të fuqishëm saqë ata imponojnë veten e tyre deri në politikë. Dhe në këtë mes unë mendoj që jemi në një emergjencë. Atëherë juve thoni që jemi në një emergjencë. Krimit në vend, them që po. Shiko, ne jemi në një emergjencë, po unë emergjencën nëse do ti nuk e shoh atje. Unë e shoh ke gjithë to pallatet që po ndërtohen me parët e krimit, me lejet e Erion Velis edhe të Edi Ramës, etj. Nëse do mendimin tim për emergjencën se ku duhet ndaluar për të ndaluar diçka, se emergjenca është të ndalojmë diçka. Jo tek pasurit që pas ka vënë Lulzim Berisha që është aty prej kohësh. Unë këtu e shoh tek agresiviteti i krimit për të kapur shtetin. Unë këtu e shoh nëse më themi emergjencë. Ashtu. Tani, nëse mendohet, siç mendoj unë që kjo është emergjenca, nuk është fare. Kjo rruga e parë punës ka i parim që duhet mos harrojmë për kurdo që flasim, që e thon romakët, më mirë të shpëtojnë 100 fajtor se sa dënohet një i pafajshëm. Kjo që bëjmë këta, me një shpejtësi të jashtëzakonshme për 48 orë një tjetrën, që pos që të show do t'jetë mbushur me gabime, bëhet në mënyrë shumë më normale në formë ligjore. Pra, në qoftë se është fjalë që këta pas kanë ca lista që i kanë bërë në kohë, lista njerëzish të cilët, se kështu shumë, ka bërë pasuri filani, do të kontrollojmë. Tashi, normalisht, në çdo shtet normal, një shtet serioz që ka polici serioze, që ka investigim serioz,
mbledh prova të mjaftueshme për, si thuash, faktin se këto para janë bërë në mënyrë kriminale, dhe pastaj shkon arrestohet dhe mund të shkosh dhe me ata me syze për të arrestuar sepse mund të jenë rrezikshëm këta. Ndërsa, pra, por jo ti të shkosh tani të bësh lista edhe çdo shtëpi që shofun këtu apo çdo kështu. Domethënë, kush është kriteri, akoma se kemi të qartë, kush bën listën. Po, patjetër. Dhe Lubonjës. Ja sa dhe mëroj Lubonjë dhe pastaj ju. Jo, domethënë se kjo është biseda mund të gjatë shumë, domethënë këtu nuk kemi këtë seriozitetin ndaj dinjitetit të njeriu, cili do qoftë ai. Këtu, domethënë, sipas vendimit tim, domethënë përveç këtu ka një propagandë, një show që po luftojmë krimin, emergjenca është, mos ty Shqipëria në të krijojmë një show që ty Shqipëria të pranohet se po lufton krimin në ku diun të është ajo pjesë, është pjesë. Ose ka edhe një emergjencë tjetër, që në këtë rast, nëse është emergjencë e qeverisë, e atyre që kanë bërë ligjin, hamondi është si hipotezë, që me të shohun tani, po mbushet SPAK-u me akuza, jo PPP-ja këtu, jo kjo këtu, jo ajo atje, atëhere ti fusim SPAK-u gjithë këto hetime, se këto ti hetoj SPAK-u, si mora vesh unë, mbasi ti bëj policia këto, po themi, këto sekuestrime, do të filloj SPAK-u të bëj gjyqje do merret SPAK-u me këto dhe nuk do të merret me problemin kryesor, me emergjencën kryesore që është ajo që hetimi i korrupsionit lartë shtetëror. Hetimi i korrupsionit lartë shtetëror, hetimi i pastrimit parave të krimit në përndërtime, që janë kryesor, të cilat pastaj janë që çojnë në lidhje me politikën, me këta që kanë bërë ligjin, dhe me qeverinë. A jemi në një emergjencë, unë mendoj që jemi për shkak se jo thjesht e ka artikuluar opozita për gati 6-7 vite dhe mbi këtë akuzë ka ngritur gjithë aksionin e saj politik, duke anatemuar qeverinë për kriminalizim të saj, për qarkullim bandash të cilet aktivizohen sa herë ka zgjedhje apo sa herë ka situata të vështira ku ndodhet qeveria. Por sot qeveria, duke na marrë një mas ekstreme, le të kuptoj që pas ka pas të drejtë opozita. Pasi nuk ka asnjë arsye tjetër në kushte normale të merret një iniciativë e tillë. Pra qeveria na ka konfirmuar atë gjë që ka thënë opozita, që po jemi në situatë emergjente. Kjo është teza e parë. 2. Si mundet qeveria në situatë emergjente, ku e ka krijuar vetë emergjencën, të marrë përsipër për të eliminuar emergjencën, duke krijuar një strukturë e cila udhëhiqet nga Ministri i Rendi, që është Komiteti Kombëtar i Koordinimit, dhe ka vendosur një instrument që është plotësisht politik, që është OFL-ja. Si mund t'ja lejmë qeverisë që korrigjoj punën e saj, kur në 7 vite se ka korrigjuar atë. E treta, edhe nëse e merr qeveria iniciativë të tillë, nëse niset nga vullneti i mirë, pasi mendon që më duhet një rezultat, një bilans, pasi mund të shkojë në zgjedhje parakoshme, apo në zgjedhje normale në 2021, apo të marrë negociata, pra i duhet një efekt më i shpejt. Ne si qytetarë nuk na duhet një shtet policor, ne na duhet një shtet ligjor. Në qoftë se kreu i policisë merr atributet e prokurorit, dhe nëse deri dje merr një leje nga prokurori për të bërë sekuestrin, sot e bën kreu i policisë dhe nesër vendoset lëvizje prokurori, unë gjykoj që bi dakord me Lubonjën që s'na duhet një shtet i tillë policor, se kemi pasur. Dhe është tipik shtet autoritar, nuk është shtet demokratik që tentojmë të ndërtojmë ne. E fundit, nëse ne mendojmë që nëpërmjet kësaj iniciative ka një vullnet mirë, vetë formula si është ngritur iniciativa, nuk na çon në ndarje pushtetit, por na çon në partitokraci, pasi është qeveria që kontrollon me instrumentet e saj operacionin që do të operojë në terren. E pse duhet ta marr unë me ta besoj këtë iniciativë edhe nëse ndodh një moment caktuar kur ka pas iniciativa të tilla, nisur nga ide mi, po janë lënë rrugës. Ka pas iniciativë lidhje me pagesën e energjisë elektrike. Ka pasur iniciativë në lidhje me kuponin tatimor për evazionin fiskal. Ka pasur për Lazaratin. Dhe sot
dim se në çfarë situatë është kanabizimi. Ka pasur në lidhje me çështjen e kutisë emergjencës. Janë lënë rrugës gjitha. Pra edhe ku ka pasur edhe ku ka pasur iniciativa të tilla që qeveria nuk është roli i saj. 2014. Por edhe ku i merr, pra edhe kur do të bësh show, nuk e përfundon, po e lë rrugës. Nisur nga këto tregues, mua më frikson dhe më shqetëson kjo iniciativë, edhe nëse ka qëllimin e mirë, por nuk ka strukturën, kontekstin, historikun e saj për ta besuar që është i vërtetë. Faleminderit, Analisti Besford. Unë e kuptoj realisht të drejtën e dyshimit të çdo kujt ndaj diçka e tre, ndaj një nisme tre. Dhe shumë që bëhet në realisht. Por ajo çfarë gjithashtu besoj bjem dakord është që çdo nisëm ose është më kollaj fare, mos bësh asgjë, kështu që as të tjerë nuk kanë me çfarë merr. Po pra, ke qenë konsistent të pikë. Lutem, kërkoj falje. Ju dëgjova me shumë vëmendje dhe kërkoj falje. Dhe nëse ti nuk bën asgjë, nuk e as për çfarë kritikohesh. Tani, dhe pastaj vjen një moment ku e gjithë situata kthehet në një paradoks, ku duhet dhe mos një ndërhyrje. Dhe e tillë ishte për shembull rasti i vitit 92 ku janë regjistruar për herë të parë rënjet kanabisit në Shqipëri, se si u përfshin grupet shqiptare dhe të huaja në vend, se si u pretendua se kjo u la pak në mënyrë qëllimt për në kuadër të asaj politikës containment e tjerë, pavarësisht se kjo ishte në fakt për te atyre parcelave që kishin kaluar, do në një fshat vetëm kishin kaluar sasi të konsiderueshme. Në fakt ajo ishte fara e skeqjes, e cila mbiu pastaj hapeshte nga grupet caktuara të tjera. Dhe ishte pikërisht ajo çfarë ndodhi në 2014, ku qeveria shqiptare hyri me këtë aksion. Pati për fat keq dhe një policë të vrarë në kuadër të kësaj lufte, dhe sot është fakt, me gjithë debatet që janë bërë, sot është fakt, kanabisi i përket si histori të shkuarës. Pra, ka pas shumë debate, ka pas shumë diskutime, të lutem, leta të lutem, ju dëgjova më shumë. Shkuar të lëndishme, kaq desha. Edhe të afërt. Tani, nëse jo, edhe unë mund kisha shumë gjëra ku më të hyja edhe të provokoja, të ngacmoja, po jo, po një fjali i bie që do ta bëj dhe unë me ju edhe pastaj do prishet biseda. Domthonë ne përballim argumente dhe ne bëjmë të marrëveshje sepse realisht po ka shumë mendime që ne mund të bëjmë dakord, mund mos bëjmë dakord, por ajo çfarë unë besoj është Mi që me sa duket është dhe i vetëm sot në kuptimin, pra temi ka sensi kritikave, spektri i sensit kritikave është zgjeruar. Tregon se profesion qeveri të mirë, nëse është i vetë. S'ka rëndësi, po të paktën të ketë drejtën e fjalës. Sigurisht. Dhe ajo çfarë, nëse ne do ta kishim lënë ashtu, pra asnjë aksion i policisë, asnjë plan kombëtar i qeverisë kundër kanabisit, atë gjithçka do shkonte vaj, nuk e reagime dhe do vazhdonim dhe ne atë containment policy, më kupton? Por pat një aksion. E njëjta gjë dhe me grupet kriminale. Tani ja mund thua që ishte emergjencë. Në 2017 u lancua pikërisht ky operacion, Forca e ligjit, dhe me fokus kryesor pikërisht në grupeve kriminale. Quaj një emergjencë ose jo, por fakti ishte edhe nga raportet ndërkombëtare që këto grupe sigurisht me kalimin e kohës, ndër vite, duke investuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë, ishin bërë të fuqishme. Dhe duheshte një ndërhyrje masive e fortë, e cila në koherencë bënte sens, bënte logjik, sepse kishim goditjen e kanabisit, kemi goditjen e grupeve, dhe tashmë ajo çfarë mbet? Dhe goditjet e pronat bile. Goditjet e pronave. Po. Dhe tashmë dhe bevas ai operacion u ndërprer. Dhe jo, nuk është e vërtetë. Kanabisi nuk u ndërprer. Jo, operacioni që nisë, pra FL-ja. Operacioni jo nuk është ndërprer. Operacioni kundër grupeve kriminale është realizuar, vazhdon të realizohet, ka rreth 250 persona të cilët janë arrestuar, skeduar etj. Dhe këtu ka dalë dhe shifra e personave të cilët priten të shkojë mandata pra për të bërë dhe deklarimin e pasurisë, dhe dua të korrigjoj vetëm diçka, që nuk bëhet fjalë për të kapur personat, pasi ju e tha disa kanë vendime, dënime penale të mëparshme, kanë kryer këto dënime. Janë njerëz të lirë pasurinë, pushtetin ekonomik të atyre personave, të cilët nuk arrin ta justifikojnë me baza të lishme. Pra, është follow the money, është një ndiq paran, është një praktikë shumë e njohur ndërkombëtare. Mjafton të shikoni faqen e internetit të Agjencisë Kombëtare të Krimit në Britaninë e Madhe dhe ju do shikoni se si
këto persona të ngjashëm si subjekte që parashikojnë aktin normativ, por të dënuar, persona për krim të organizuar, persona të përfshirë në krime të rënda apo edhe të dyshuar, nëse kalojnë limitin për 50.000 pound, duhet të deklarojnë dhe të... E ka dhe Greqia, e ka çdo vend, e ka çdo transakcion mbi 10.000 pound, atë dëgjohet edhe këtu. Dakor, besoj, para se të flasin e kolegët e mi, unë për shumë, ku është kritera që kam unë personalisht. Kryeministri kur doli dhe e shpalli këtë nismën, mos ka bëju liruan ca të përgosur nga burgu e tjerë e tjerë. Dhe unë si shumë shteta shqiptarë mendoj që si shumë sektor të shoqërisë, edhe drejtësia është shumë e korruptuar dhe shumë, për më keq, një nga sektorët më të lidhur me krimin. Sepse kanë bërë në qarkun e shkurtër prokuror, avokat, gjykatës, ishte 3 këndësh bermude, ku ti mund të bëhet çfarë doje dhe dilje e lirë. Mjaftot kisha paratë të duhura. Dhe kur kryeministri tha dhe doli pas disa lirimeve dhe unë thash, okej, tani në fokus do jenë këta gjykatës dhe këta prokuror të korruptuar. Nuk ndodhi ashtu. Në fakt, pjesa e paketës që përfshin akti normativ, ka edhe një akt tjetër, i cili po diskutohet në parlament, që përfshin... Se keni, pra su keni nxjerrë 20... E di pra, do ndryshoni ligjin për këtë gjë këtë Dhe gjitha paketa, pra paketa Anti-KCK, shkon në për statusin e magjistratëve, pra gjyqtarë dhe prokurorë. Dhe ajo përfshin një mekanizma të tillë që nëse konstatohet një akt i kryer nga një magjistrat, i cili diskrediton rënd figurën e tij dhe pozitën e tij, sigurisht me keni lirimin e gjykatës nga afatet shkurtohen, filloi procedura e disiplinimit, ndërkohë ajo pezullohet dhe nuk mund vazhdojë thellimin e pasojave të saj ose të tij kundërligjshme. Dhe më pas, sigurisht, verifikimet pasurore e tjerë janë mekanizma tashmë të parashikuar dhe në kuadër të reformës në drejtësi. Tani, në kuadër të asaj çfarë thash më parë, edhe vetë reforma në drejtësi, në fakt ishte një reformë, është besoj unikale, nga nevoja dhe emergjenca, dikush mund mos e quante emergjente, por në fakt të gjithë ne jemi përballur një ditë ose një tjetër më vonë, jemi përballur me gjykatat, me dyert e gjykatës, ku kemi parë se si pronat e këtyre qytetarëve janë transformuar në mënyrë kriminale, jo... Po, pra ne vetëm ku janë, se këtu, Besford, tu është problemi. Pra, ku janë rezultatet? Pra, keni kjo operacion ka një javë që ka filluar. Çfarë rezultatesh ka prodhuar? Se këtu... Ju e thatë shumë mirë, nëse ne synojmë dobësimin e pushtetit kriminal, i cili përkthehet sigurisht edhe në një presion të jashtëzakonshëm në ekonominë e ligjshme, përfshi edhe në presion të shtuar mbi forcat e policisë, të cilët i arrestojnë këto dhe këto pastaj lirohen, të cilët më pas janë potencialisht të rrezikshëm duke u drejtuar personalisht nga oficerëve të policisë që kanë drejtuar këto operacione. Dhe sigurisht, dhe ato që kanë liruar janë kryekput njësoj si ata, të cilët Po, më thoni ju lutem rezultatet. Pra, një javë, çfarë rezultatesh keni arritur? Janë bërë disa rezultate kundra, po themi, me sigurisht brenda fateve ligjore që parashikon akti normativ, ku personave të skeduar, pra që përfshihen në subjektet e këtij akti normativ, u është çuar lajmërimi dhe kanë afatet e tyre kur duhet ta plotësojnë, dhe nëse ai nuk e plotëson pra në mënyrë bindëse se ka prova burime të ligjshme, sigurisht ligji parashikon që procedohet pastaj me sekuestrimin. Dhe do ishte në fakt, e kam dëgjuar këtë ditë, është përmendur shpesh ky komitet. Ai që tha Lami. Para vetë akti normativ jep një rëndësi të veçantë bashkëpunimit dhe madje çdo veprimtari pra në kuadër të OFL-s kalon dhe përmes SPAK. A mund se kjo është një pjesë shumë interesante, kjo pjesa e mbivendosjes, po të rrimte tek rezultatet dhe do e prekim patjetër atë. Lubonja më fal. Po. Kërkot fjalën apo? Jo, po, qofse po. Sa ajo pjesa e komitetit është interesante për të diskutuar pak më pjesa e komitetit sigurisht hyn edhe tek ajo që desha them unë, po domethënë. Okej. Aty fillon. Cili është problemi që kemi pas ne kryesor, për të cilën dhe u ndërtua reforma në drejtësi. Problemi kryesor që kemi pas ne është që pushtetit ekzekutive kryesisht, domethënë kush ka marrë pushtetin, ka abuzuar me korrupsion, me lidhje me krimin, e tjera, apo jo. Dhe nuk ka qenë, dhe drejtësia ka qenë i pafuqishëm ndaj tyre. Po ju jap një shembull, ose dy shembuj, që i lidhen me dy forcat politike.
qofse ju kujtohet kur ndodhi 21 janari, apo jo? Ishte laboratori i Ministrisë Punëve të Brendshme që mund të bënte ekspertizën e armëve, apo jo, nëse ju kujtohet, ato jo revolja që por me qenë se ishte Ministria e Brendshme në duart e partisë. Jo, e përfshirë direkt në ngjarje. Ishte në duart e partisë pushtet, po e zgjeroi problemin, pra, jo e përfshirë direkt, po mund të ishte e përfshirë direkt, apo jo? Por, domethënë, po e marr si parim tani për te asaj, meqense se s'kemi pas besimin se kush ka pushtetin, kush ka policinë, na duhet i çojmë jashtë shtetit. Ha, i kemi çuar jashtë shtetit. E çon Amerikën. Po, e kërkoi Berisha Tani po marr rastin tjetër. Edhe 15 miq. Edhe hodhin plera. Edhe 15 miq. Minut po marr rastin. Erdhi dhe hodhin plera. Po marr parimin, jo rezultat. Dakor, në rregull. Rasti tjetër është rasti këtij vllajt të Xhafës. E kuptoj? Nuk kemi neve ekspert që të na identifikojnë zërin. Ndërkohë që normalisht ne duhet i kishim më të mirë ekspertët, sepse thuhet që edhe gjuha, ai i eksperti duhet njohë dhe gjuhën e vendasit që ta kuptojë nëse është agron apo herën e fundit që kanë parë zërin, lutem, herën e parë që kanë herën e fundit që kanë bërë analizë zërit e di se ka dalë puna tani. Lutem. Ore zotri, unë po jap parimin ti po më thu tani. Po tregoj ekspertët tanë pra, ekspertët tanë, ja këta janë. Po herën e fundit që kanë marrë një zë për ta verifikuar, po pikërisht pra. Dim si doli. Këtë po them. Po ha pra tani. Këtë po them unë. Kështu që jashtë do shkojë punë gjithmonë, se mrena nuk bëhet. Është ne që e shit me mrena Sokol, ti Fatos. Po tash ashtu është? Po me atëherë. Është e shitme. Po ti po thua atë që po them unë. Po e shkurton. Po unë po duhet ta them çik më gjerë. Vetëm mos ndërpres kritikën e lutem. Fal, dakor. Mos ndërpres. Pra, ideja është që ne na duhet një drejtësi e pavarur nga partitë politike, nga pushteti, apo jo. Dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të kemi besim se do luftohet krimi, lidhjet e politikës, këta kush thot PD-ja thotë ky është kriminali i Ramës ka vjedh vota të tua, atje njërin tjetrin apo. Si, këta kanë bërë një akt normativ në të cilin i japin fuqit pikërisht atij që është organi i pabesueshëm. Zotëria thotë kemi filluar thot luftën kundër kanabisit apo jo, ha? Por cilët ka qenë akuzat? Mbas Lazaratit flitet për lazaratizim të Shqipërisë. Ke ministrin e Brendshëm që na doli i dënuar bile, u dënuar, pavarësisht se shumë pak si trafikant. Shpërdorim detyre. Që t'jemi për trafik. U akuzua, akuza ishte për argument juridik, shpërdorim detyre në bashkëpunim me ishte i akuzuar për trafik. Po, i akuzuar për akuza që është shumë e rëndë. Për dhënien e makinës e tjera. Jo, organizatori bandave kriminale me qëllim drogën. Tani unë nuk du t'i vë një akuzë që ka vënë gjykata, po unë e mendoj që... Po ishte prokuroria që ata, gjykata i thash përdorim detyre. U akuzuar nga prokuroria. Këtë thash dhe unë për dënimin, thash u dënua, po e harrova që dënimin nuk ishte për atë, po s'ka. Domethënë, kemi tjetrin i lidhur vllai me shkon në Itali, me gjithë të historinë. Tani na del ky Ali Zoti që unë e di që ajo është në apel dhe sa është në apel, si mund të lirohet ai kur ajo gjëja ka shkuar në apel? Po nuk jam jurist, ky lirohet pa mbaruar vendimi i apelit. Gjykata thotë ka mbaruar dënimin. Ky Ali Zoti. Po, çeka ky. Pra, se më jetë thënë Fredi Ali Zoti. Domethënë, mosbesimi këtu tek pushteti është i thellë, i ngulitur thellë. Pra e thoni nuk mund ta bëj këtë lëvizje dikush është në akuzë thoni ju. As nuk diskutohet fare. As nuk diskutohet. Nuk po flas pastaj për akuzat e vjedhjes votës që kanë dalë të regjistruar me zëra, nuk po flas tash për këto pallatet që thash që po ndërtohet që s'heton njëri nga dolën këto lek, nga dalin këto lek, që s'dalin nga bankat, po nga dalin nga çfarë thesi dalin këto që ndërtohet. Kupto? Tani janë aq shumë gjëra që i bëjnë këta, qoftë historia edhe paraardhësve, qoftë që i bëjnë të pabesueshëm, sa që u ndërtua gjoja reformën drejtësi dhe të gjithë ata që mbrojnë reformën drejtësi thonë janë Amerikanët këtu, janë këta këtu. Jo se për shqiptarët s'bëhet kjo, po me që janë Amerikanët, po do ketë një sukses. Tani na del një gjë që varet, domethënë direkt nga qeveria, na dalin këta me syzet e errta që do të na vendoskan luftëtarët e së mirës kundër të keqes.
Mos harrojmë që Edi Rama vetë, kur ka thënë për bashkëpunimin e tij me Dirmetën, në një kohë kur e kishte akuzuar për të lidhur me krimin me gjë, është sistemi, tha, nuk është njeriu. Është sistemi që prish njerëzit, jo njerëzit që prishin sistemi. Këtu, çfarë po bëhet këtu? Këtu s'po bëhet asgjë sistem, se sistemi është po ky, s'ka asnjë ndryshim strukturor, por tani na thonë do lëshojmë te njerëzit, do i gjejmë njerëzit, do kapim njerëzit. Dhe çështja tjetër, që është shumë e rëndësishme që lidhet me këtë, është mundësia jashtëzakonshme e selektivitetit që krijon ky ligj. Për shkak të mënyrës si funksionon, pra mënyrën si ka funksionuar Shqipëria, dhe mënyrën si funksionon Zimit të strukturës. dhe ofertës. Ja, më një herë Fredi, po t'ja e falën Besford. U tha, realisht u diskutua dhe unë që ka dyshime të thella. Por nëse marrim në analiza atë çfarë ka ndodhur gjatë mandatit të kësaj qeverie, 2 mandate, ne shikojmë që realisht sot kanabisi nuk është më, thash, i përket historisë së shkuar dhe nuk duhet harrojmë. Këto akuzat e Raj 3. Këto akuzat e Raj 3. Akuzat e Raj 3. Raj 3 si e tha, sapo e tha. Po pra, Raj 3 si sapo e tha, por mbas Raj 3 e thanë dhe vetë italianët. Ministria e Brendshme italiane thanë që Po gazetarët kanë lidhje me qeverinë italiane, se vetëm këtu kanë lidhje gazetarët me qeverinë. Gazetarët bën punën e vet, se ju kërkoni të përgjigjestroj qeveria një gjë që e thot gazetaria. Është që këtu tregon se çfarë koncepti ke gazetaria. Edhe gazetaria, ashtu si s'ka drejtën e fjalës, s'ka drejtën edhe të respektojë tjetrin ku po flet. Okej. Po pra. Dhe ajo çfarë tha Raj është një gjë, ajo çfarë tha zyrtarisht Ministria e Brendshme italiane ishte ajo që ne pam gjithë pasaj. Por fakti është që kanabisi i përket të shkuarës. Se kështu thonë edhe për ata ju, për mushkonja dhe vende, avionat e mushkonjave. Sigurisht çdo vend mund të ketë dhe ka, asnjëherë nuk mund të pretendohet që ka zero kanabis, sepse është si thua ka zero krim. Krimi është fenomen social, në çdo vend ka. Por nga ana tjetër është fakt që ishte në fakt kjo qeveri që insistoi kaq shumë për reformën drejtësi. Dhe janë ato personazhe që ju edhe anatemoni, të cilët e mbështetën këtë reformë, bashkë edhe me partnerët ndërkombëtar. Ishte kjo qeveri prapë që me gjithë kontestimet, duke provuar gjykat kushtetuese, lobime, çdo gjë tjetër të mundshme, e bëri të mundur që të gjendet marrëveshja dhe të miratohet kjo reformë, e cila në fakt u kërkua nga vetë qytetarët, sepse ato nuk besonin tek ky sistem i drejtësisë. Dhe reforma, me gjithë kontestimet, sot ka organet e larta drejtësisë funksionale, pritet, SPAK-u funksionon, pritet tani dhe BKH-ja, po shqyrtohen kandidaturat. Pra, fakti është që këto kanë ndodhur. Nga ana tjetër, për sa i përket luftës me krimin organizuar, fakti është përsëri që në 2017 kjo qeveri lancoi dhe operacionin Forca ligjit, i cili për shkak me gjithë skepticizmin që shoqëroi, u mendua dhe u tha shumë herë, po në këto panele që do ishte show i radhës e tjerë, por pastaj rezultoi që ishin rreth mbi 20 grupe, të cilat u përballën, pra drejtues anëtarë të këtyre grupeve, grupe shumë të rrezikshme që ne i dimë, të cilat nuk ishin përballur me drejtsinë për rreth 17 vite apo edhe më shumë. Ishin bërë të rrezikshëm pasi kishin fituar terren dhe në vende evropiane dhe po krijonin shqetësim dhe në raportet mes policive homologe, dhe këto u goditën. Gjithashtu u goditën dhe asetet e tyre kriminale dhe sot, nëse të dokumentuara, nëse shikoni rezultatet e operacionit Forca ligjit, pra task forca speciale, e cila u ngrit me fokus goditjen e këtyre grupeve, janë rreth 96 milion euro, të cilat janë sekuestruar. Tani problemi vjen se vitin e kaluar, me gjithë shifrën e lartë të sekuestrimeve, që do thotë polici, prokurori dakordojnë që këto janë asete të kundërligjshme dhe duhen sekuestruar, gjykata i liron dhe arrim në shifrën skandaloze që konfiskimet shkojnë 30.000 euro. Pa, imagjino, ke 100 milion euro që flitën që janë sekuestruar, sekuestër preventive, sekuestër preventive, dhe pasaj gjykata të njeh vetëm 30.000 euro. Dhe konkretisht, në të njëjtin subjekt, pa janë vendime që i kemi parë, i kam studiuar, dhe janë vendime flagrante, skandaloze. Dhe i njëjti subjekt, i cili dënohet në fund, dhe i merret një pjesë e pasurisë, po çfarë i merret? I merret ai autobusi rangall që i bën vetëm dëm shtetit, po t'ia çosh sepse kostot me për ta shkatuar. Dhe nga ana tjetër i lën ato makinat të shtrenjta
por mos më thonë pasaj apartamentet edhe vlerë 71 apartamente një. Kjo është pra dilema. Kjo operacioni ku çfarë ndryshon tek kjo? Këtu vim tek KCK-ja, që këto gjyqtar duhet u priten krahat si pushteti ekonomik që ato kanë, dhe thonë, ok, unë po bëj golin e fundit para sepse po shikoj që relacioni është shkruar, llogaritë kam qartë dhe do iki, bëj golin e fundit dhe tiki. Atëherë çfarë bëhet? Me që u ndërtua SPAK-u, përdoret ky mekanizëm për të evituar dhe pikërisht këto lloj gjyqtarësh që më parë në fakt jepnin këto vendime skandaloze. Dhe tashmë është SPAK. Dhe sigurisht pse është e përkohshme? Është e përkohshme sepse ndryshe atëherë unë do të pajtohesha me çdo kënd që do të mendonte sepse kjo është për të ngarkuar sistemin e ri i drejtësisë, pasi me ngritjen dhe fillimin e funksionimit të BK-s, kjo sigurisht për shkak se ligji e parashikon kështu, e gjithë lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit i kalon BK dhe SPAK. Ndërsa pa do thotë kjo që ne duhet presim deri atëherë, kanë qenë të njëjtat dilema. Ato thotë kjo që duhet shkelim ne drejtë e njeriu deri atëherë. Do kalojmë deri aty, do kalojmë edhe aty. Por kanë qenë edhe mes partnerëve ndërkombëtar, duhet ta them, që kur lançuam operacionin Forca e ligjit, u tha në fakt që shiko se do përballet, do përplasë dhe do duploj dhe organet e reja të drejtësisë. Imagjinoni të kishim pritur nga 2017 sot, që kemi SPAK-un dhe akoma BK-n, do të thotë që ne t'u lenim terren të lirë këtyre grupeve kriminale. Kush janë këto grupe më na thoni me emra që i keni këto që keni luftuar kështu? I nderuar, unë nuk mund t'i them me emra, janë mediatike, që ne i hoqim grupet kriminale. Apo ata që arrestuan italianët, grupin e Vlorës, si quheshin ata. Shiko, ne kemi arrestuar edhe Habile. bashkë me italianët. Këtë të Sarandës, unë nuk di se çfarë grupesh keni. Kelmen Balile. Po. Shiko. Balili është. Që u dorëzua vetë. Ai u dorëzoi vetë. To janë bërë publike, janë ore se i kemi njohur ne, se këtu jemi, nuk jetojmë kështu në ajër. Dakor, ju e keni vendosur që e keni njohur, atëherë nuk është nevojë që unë të kthej Po thuaj publikut, mos më thuaj mua. Ku cilët janë grupet kriminale që ke kapur zotri? Grupet kriminale. Ti po lirohen për ditë. Ti po dalin në për bild ato emrat e kriminalëve, kupton? Grupet kriminale, me Vangjushdakon e kompani. Duke kriminale. Ku i ke grupet kriminale që pas ka arrestuar ti tashim? Grupet që u goditën që nuk ishin prehur më thuaj më emrat, thuaj këtu ti dëgjojmë vitim se mos e kemi gabim. Ndoshta e kemi gabimër na i thuaj. Thuaj publikut se kemi dëgjuar në gazetë. Çapajt tash i thonë që kanë shkuar. U vran Elbasana, janë vrarë këtej, janë vrarë andaj. Unë s'di që keni arrestuar gjë ju. Dallimi është se mes kur ju e thoni këtë, sigurisht e thoni si gazetar dhe keni lirshmërinë e tyre. Ke drejt zotri. Kur e thoni mua ti të përmend sa emra, them dalë se pas kam gabim. Sepse ju po më kërkoni të them diçka që është portet detyrësimi. Nuk i takon një stature politike që të merret me profilizimin, pra me grupet. Si grupet gjithmonë janë përmendur edhe kur erdhi Berisha tha morëm këtë dajtin e ku diu këto. Pikërisht atë gabim unë nuk dua ta bëj. Dhe nuk e di gabim. Jo, nuk mund të them. Pse i bëni këto show-t këtu që shkoni ke këto të tjerë se tash është qoftë është gabim ajo, mos bëni gabim tjetër. Edhe si që ka gabim ajo. Kalojmë domun tani që grupe kriminale merr vetë gjithë bota apo kur janë operacione në Itali ata janë operacione të zhvilluara në bashkëpunim me janë operacione të zhvilluara në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar, me Europol, i ka bërë publike dhe Europoli janë edhe në po mirë, po ju pse si bëni publike, s'e kuptoj. Kemi bërë dhe ne. Po na i thuaj atëherë pse çeni këto. Po rreve ja kanë çuar me emra kanë dalë. Me emra kanë dalë Lubonja, me emra kanë. Po janë këta na i thuaj dhe ti se unë. Po ja për këto e kanë çuar këtyre çapjeve, i kanë çuar letër, kanë çuar Parender Vishajt, i kanë çuar që ka luftuar tani ja kanë çuar çapë. Për këto. Unë po them tani, mos më thuaj tani. Unë po them ky thot kemi 3 vjet thot që ne kemi luftuar, kemi kapur grupe kriminale, kemi bërë. Atëherë pse lindi kjo emergjenca atëherë? Lind pyetja. Ju jeni sigurisht keni drejtën për të interesuar për të marrë pranë gjykatës emrat e personave të cilët janë referuar nga policia, janë tashmë në proces, disa prej tyre janë dënuar, por kjo është edhe gjykata vetë. Mos vit ministria thotë këtu kemi kapur grup të Shkodrës, të grup të Vlorës, të grup të kësaj, mund duket çudi që thonë shumë pa ja ju përmendet pra grupi i Shkodrës, grupi këto, po shumë pa ju përmendet tani se nuk ka. Po vetëm t'ja e pak fjalën së Skënderit. Po Skënder. Në rregull. Sokol, qoftë se ne do bëjmë një pyetje, a ndodhemi në krizë kriminaliteti? Unë kam përshtypjen që përgjigjja do të ishte që ne jemi kaq thellë në krizë kriminaliteti sa nuk e dallojmë më që jemi në krizë. Sepse realisht jo në krizë që jemi, po jemi në një super krizë kriminaliteti. Sepse, si që tha dhe Landi me drejt, është jo vetëm retorika
shumë shpesh kur është politike është dhe e sforcuar dhe ka dhe një dozë propagande, po është jo vetëm ajo që thot opozita, një pjesë e shoqërisë, një pjesë e medias e tjerë, që këtu grupet kriminale të gjitha përmasave kanë ardhur duke u sofistikuar, kanë ardhur duke u pasuruar, kanë ardhur duke u infiltruar në institucionet lokale, qendrore, etj. Aq sa kanë shkuar janë sërish akuzat deri në politikë, parlament. Por është dhe një realitet i prekshëm i jetëve tona të përditshme ku nëse ti do të hapësh rubrikën e kronikës zezë të çdo medie, do të gjesh u vrau, preu, në mëngjes në Shkodër tritol një ish punojësi tatimeve, figure njohore e sportit në atë qytet. Pastaj një ditë tjetër një vrasje, një vdekje misterioze në Burg, një ish antar, një bandë. Ka kemi për ditë ka pasur në ngjarje. Po mirë, nuk janë këto efektet e kësaj klimës së Strukturat kriminale Sokol kanë marrë më vetësi dhe kanë fituar sovranitet territorial në për qytete dhe janë dihet që në këtë qytet janë këta, në këtë qytet janë këta, pastaj janë këta, pastaj këtu në Vlorë janë këta, në Tiranë lëvizin këta. Pra, këtu dihet se çfarë është. Dhe në këtë pikë, unë të më ndjejnë kolegat, unë kam një ide krejt tjetër për këtë punë e KCK-s, e cila nuk është se më bashkon me zv.ministrin, prap vetëm do ngelet këtë tavolinë, po unë nuk e shoh akt force KCK-n. Unë e shoh akt dobësie. Në që sens? Si që përmend tu me drejt, Landi besoj po edhe Fridi, këtu ka shteti shqiptar, unë modestisht e kam shkruar disa herë dhe në shkuar, shteti shqiptar, jo vetëm i ky i Ramës, po dhe ai që ishte më parë, ka pasur gjithmonë këtë metodikën e punës së cikleve. Ka qenë një shtet nismash, aksionesh. Pra, një shtet i cili i thoshte qytetarit do ta zbatoj ligjin nga kjo datë deri në këtë datë, nga kjo datë deri në këtë datë dhe pastaj hajde se flasim, domethënë. Domethënë, këtu është një shtet i cili kuadri ligjor, për mendimin tim, mund ta ketë më të komplikuar, mund ta ketë të ndarë si legjislacion me drejtësinë e cila hajtë se po ja faturojmë gjithë ato të zezat që ka. Por kuadrin ligjor për të dënuar të këqijat, të zezat dhe shkeljet e ligjit, nuk është se nuk e ka pasur. Ne, ligjen letër Sokol, kemi plot. Problemi nuk ka qenë kurrë se kemi pasur një shtet ndëshkimor. Problemi ka qenë gjithmonë dhe mbetet edhe sot që ne kemi një shtet të dobët që nuk të ndëshkon, jo që të ndëshkon. Prandaj kur gjithë kolegët bëjnë llogari se si ai komiteti do mblidhet, do bëj ca lista selektive, po prit se do t'i bjerë Sokoli dhe do lër Skënderin, pastaj do marrë Landin dhe këto janë të gjitha. Ti s'ke besim fare që as kjo s'do ndodhin. Fal tani, lutem. Edi Rama, Sandor Leshaj e gjithë kjo majorancë kanë provuar për 7 vite, kanë pas kohë që asnjërin nga ngjarjet për cilat kur ishin opozit zotoheshin që do sa të vim ne do t'i zbardhim, asnjërin nga ngjarjet dhe me ata më të dhimbshme fare, 21 janari që është shumë e dhimbshme, po që ke pastaj Gërdecet, që ke rrugën e Kuksit, që ke koncesionet e fundit 2013, të gjitha që thanë do t'i bëjmë, absolutisht po të kujtoj vitin e kaluar. Sa e sa herë i ka vajt opozita në mënyra hapur antiligjore dhe banale, le ta themi. Me boj, me këshu, nuk ka fut, morë po të kapi një, qatë them unë ty, atë më të fundit të protestës, që aty ishin gjithë të filmuar aty, jo më pastaj krerët. Ke ish ministra, i kanë anat e mu, i kanë thënë, ju keni vjedh, keni bërë, sot janë këthy ish ministrat, dhe shajnë këta, thonë, ju keni vjedh dhe keni bërë, dhe prap, qeveria, prap, KCK-ja, është Akt dobësie, akt i radhës i dobësis. Është një akt i radhës i dobësis. Unë do t'isha shumë i lumtur nëse KCK-ja vendos, dhe ka vendos me shkrime sa unë kam lexuar. Një vizë, e cila është një vizë e qartë demarkacioni, që merret me njerëz të dënuar, dhe jo me njerëz, pra që kanë vendime gjykate për krime, por që... Jo, është edhe të hetuar. Nuk është vetëm për të dënuar, edhe për të hetuar. Edhe të hetuar. Pra edhe për të dyshuar. Unë do t'isha si qytetar shumë i gëzuar që disa vila, disa makina që realisht dalin jashtë buxheteve normale, themi të drejtën, dhe disa aspekte tjera
opulence shumë të shprehur, pra pa një pasuri e cila fyen të gjithë komshinj, edhe të gjithë lagjen, unë do t'isha shumë i lumtur që personi që përfiton nga ato pasuri të vihet përballë qoftë edhe një formulari qesharak si shta Lela, dhe të thotë se ku i ka gjetë këtë gjërat, më thënë. Sepse realisht një nga kriteret, u tha shpesh këtu dhe është thënë shumë shpesh të ditë, ndiq paran, është një nga kriteret që e përdor bota e sotme e zhvilluar për këtë punë, që të bëj transparencë dhe pastërti. Por sërish unë them, KCK-ja nuk do t'jetë një akt dhune, mos u friksoni, KCK-ja kam shumë frikë, do t'jetë një akt dopsie. Dhe ky është problemi KCK-s. Shiko, zv.ministri është i ri, po qeveria është e vjetër. S'kam asgjë me zv.ministrin, dua të them që unë pakën nuk e ha dhe besoj se pak kush e ha ligjërimin e ditës parë. Po bëjmë këtë, do bëjmë atë, kështu do ndryshojmë faqen vendit, etj. Duket sikur qeveria është duke prezantuar 100 ditët e para. Çfarë do bëjmë në 100 ditët e para? Ndërkohë që jemi në, nuk e di, 300 ditët e fundit. Kjo është ajo anomalia, nëse shkojmë në kalendarin normal të zgjedhjeve dhe do kemi 2021. Kjo është anomalia e parë që unë dalloj. Kundër kujt e kanë këtë pezm, këtë luftë, këtë fushat, se këta kanë qenë qeverisit. Nuk është se tani nuk jemi më në pozitën kur iku ai Berisha, i keq, i poshtë që ka qeverisur keq dhe ne do zhbëjmë gjithë çka bërë keq ai dhe do ta ndryshojmë Shqipërinë. Jo, ti je Berisha 2 tani, në kuptimin që e ke pasur po aq kohë, po aq vite sa Berisha dhe ne tani duhet ishim duke parë rezultate. Kam bërë këtë, kam bërë atë. Nuk mund të jemi në të kryerën e thjesht apo në të ardhmen ëndërrimtare, do të bëj. Në vitin e 7 një qeveri nuk mund të na tregojë më ëndra me do të. Ne do donim të ishim tani në pozitën që zv.ministri i ri i një qeverie të vjetër të na thoshte që kemi bërë këtë, kemi bërë këtë. Nëse jemi në fushat elektorale e pranojmë gjuhën me do të, me të ardhme. Nëse është kjo, mund të jetë kjo një prej tezave. Një gjë tjetër që më duket anomali është kakofonia e institucioneve, nismave, akte normative, legjislacioneve. Kemi KCK, kemi OFL, kemi SPAK, kemi BKH, kishim ata çunat e të fortët e lagjeve. Domethënë, kundër kujt, për çfarë janë të gjitha këto? A nuk mund të bëhej e gjitha me një gjë? Duhej patjetër kjo, domethënë këto nisma që shtyhen me njëra tjetrën dhe asnjëra s'dele para, gjitha mbesin në gjysmë të rrugës. Që më sjell tek ajo se pse po ndodh kjo. Ka një perceptim për qeverinë e vjetër tashmë shqiptare, që është e korruptuar, që i ka ca lidhje me krimin etj. A mos është, dhe këtu është hipoteza ose teza ime, a mos është kjo që do kapim ata që kanë bërë lek në mënyrë të padrejtë, paligjshme etj. Do zhbëjmë, do heqim qafe gjyqtarët e korruptuar me KCK etj. A mos është thjesht një operacion imazhi dhe asgjë më shumë? Sa të përmirësojmë imazhin, e harrojmë dhe këtë, edhe ndoshta vjen dhe ai 300 ditë që i fundit ofrohet, bëjmë zgjedhjet dhe dalim si dalim. Më duket operacioni imazhi në finale. Më duhet të shkojmë publicitet. Landi me njerë kur themi fjala për Besfordin fillimisht, për replikë dhe pastaj për ju. Rikthehemi në pjesën e dytë në debatin për anti-KCK, apo në debatin anti-KCK. Lame pastaj fjalën Besford. Jo, do të vazhdoja linjën e Helmit. Helmit, po, që ta bënim më të plot kohën që ja hedhim zv.ministrit, po këtë rast qeverise. Me zv.ministrin nuk kemi një gjë personale. Në kuptimin që ka një moment paradoksi. Nëse ishte i pari ai që
qeveria dhe i dje jemi në normalitet, por opozita thotë jemi në situatë alarmante, sot qeveria pohon që jemi në situatë alarmante, prandaj na duhet edhe nismja e OFL-s. Paradoksi i dytë është që qeveria dhe i dje ka mbrojtur reformën e drejtësi pasi është e vetmja garante që mundson pastërtinë e gjyqësorit dhe drejtësisë dhe jep garanci për shtetin së drejtës. Ndërkohë që opozita në fakt ka akuzuar mënyrën si po ecën në reformën e drejtësisë si e njëanshme, si e kontrolluar nga qeveria kështu me radhë. Sot, ç'na thot qeveria? Nëse ekzistojnë 250 persona që posedojnë prona të pajustifikuar, po janë në emrin e emrin e adoleshentëve apo të moshës tretë, një akuzë që adreson qeveria vjen ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk arrin dot të zbatojnë ligjin. Atëherë qeveria e përgjithshme do thonte ne kemi reformë drejtësi, adresoj akuzat tek KLG dhe KLP-ja dhe këto organet drejtësisë së re do veprojnë. Pasi këtë na ka turpentuar qeveria. Duke na shkaluar, po bëhet. Në fakt mund të plotësoj diçka të vogël, kam dëgjuar sot. Nëse nuk e di. Adnor Shametin në një media. Kur ta bëj do ndroj. E kemi thënë që thënën që ka, është që thatë Besfordi pak më herët, është kjo. Ta shohim vetë draftin. Pra, themi ka ndryshime në ligjin për KLG-n dhe KLP. Sot, nëse ku ta bëj patjetër, ndroj unë, nuk e kam si tezë. Do të pezullohen gjyqtarët dhe prokurorët në mënyrë imediate dhe do t'i drejtohen emrat e tyre KLG-s dhe KLP-s për të marrë vendim. Pra, Për çështjet që ata kanë gjykuar se kanë gjykuar keq. Sot që po flasim, është draft, propozim, debat, diskutim, nesër do dalin në ligj. Po sot që po flasim, mua më lindë drejta ta them këtë. Dhe pikërisht këtë gjë pra po them që qeveria duke mos pat vetë besim tek organet e reja që kanë ndërtuar reforma e drejtësisë, i jep një farë mënyrë të drejtë dhe opozitës, që unë s'dua ta besoj, por vetë qeveria në inkonsh aprovon atë çfarë ka thënë i dje opozita. E dyta, edhe nëse është kështu, nuk është justifikimi që ti të marrësh dhe dublosh kompetencat e gjyqësorit dhe akuzës dhe ti marrësh ti. Se këtë e kemi parë në shtet totalitar. Pra të kthehesh shndrohesh nga shteti së drejtës në shtet policesk. Dhe e fundit, se s'du ta detivoj, ka edhe modele. Ka modele, po nuk është kjo ke Amerikën. Po, ka institucione që të vitin 2008-2009. Po, s'është kjo strukturë që kemi ne. 2008 ka pas një ide edhe Berisha atëherë si kryeminist, thoshte prokuroria mund të jetë edhe pjesë e ekzekutivit. Prokuroria. Edhe e fundit me që jemi edhe e fundit me që ta mbyll të frymën e shtetit ligjor dhe partitokracisë, nuk ndodh në asnjë vend që prokurorin e përgjithshëm ta thras ministri i rendit. Në çdo vend e thrit ministri i rendit pritet sa aludohet si fashëm nga prokurori i përgjithshëm, jo e kundërta. Me komitet që ka organizuar ata, që kanë ngritur ata, që e drejton ministri vet këtë komitet, ku ndër personat e ftuar dhe prokurori i përgjithshëm fut në paradoks edhe ndarjen e pushteteve. Dhe unë gjykoj që edhe nëse janë legjitime dyshimet e qeverisë, ne nuk mund ta pranojmë që të shkojmë në ekstremin tjetër, që të përqendrojmë pushtetet, apo më keq akoma, që atributet e prokurorisë apo gjyqësorit i marrë qeveria apo ekzekutivi. Kjo është shqetësuese. Besford, na e sqaron pas se ky është debat shumë i rëndësishëm. Pse në këtë komitet paktën duket është shkruar që mirë, okay, nga pikpamja administrative le të themin thojza mund të ishte ministri Brendshëm që ta drejtonte nga pikpamja administrative. Por duket sikur është ministri Brendshëm, ai në një farë mënyrë ka të drejtë të ndryshojë, të japi urdhra dhe prokurori i përgjithshëm vjen aty, këta të SPAK-ut vinë aty të arreshtohen si ushtar. Pra ky është perceptimi me cilin po përballeni ju sot me paketën, me aktin normativ që keni paraqitur dhe që do ta miratoni shumë shpejt në kuvend. Tani përpara se shkojë te komiteti do dohet të preka vetëm diçka duke qenë se u adresuar personalisht pavarësisht se u tha që nuk e ka nuk është me dashakësi. Sigurisht nuk e marr fare, unë kuptoj edhe është pjesë e lojës, e diskutimit edhe kjo helmi në një farë mënyrë, po vetëm në Shqipëri ndodh që qenit i ri
thuhet me konotacion të keq. Kemi nga inati, po është arritë përkundrazi për jemi të gjithë më të vjetër se ty. Të jesh i ri do të thotë përpara që ke më shumë jetë përpara, dazon, dhe ti ke edhe një arritje për shkak të moshës ka arritur e para. Por nuk e kishte. Unë e mora, edhe unë si kompliment e mora në këtë kuptim, besoj se ju e kishit keq, sepse kështu ju e dini që kam 3 vjet, para 3 vjetësh jemi takuar po në këtë studio bashkë. Edhe përgjigjet kanë qenë po aq të pjekura dhe solide dhe mbetën njësoj edhe sot. Asnjë dyshim. Tani ajo çfarë unë dua të them është që fakti është më tepër treguesi i mendësisë që për fat keq vazhdon ende në Shqipëri, që tregon atë diferencën mes gjeneratave, po nuk ka rëndësi. E kemi me qeverinë se kemi fare me ty, të urojmë jetë të gjatë, u bëfshi 100 vjeç, po se kemi nuk e kemi me ty, e kemi me qeverinë. Që ti përfaqëson qeverinë, kjo është rëndësia të cilën s'ke se si anullon sonte. Dhe kam 3 vjet që jam pjesë e kësaj qeverie dhe jam krenar. Jo, jam krenar dhe e them me bindje dhe e shpjegova edhe më parë që të gjitha këto veprime që kanë ndodhur, pra forca e ligjit para 3 vitesh, në 2017-ën, ndaj grupeve kriminale, dhe më pas tani tek ne s'do donim të ishim krenar me qeverinë, e ke shumë gabim nëse mendon se ne nuk donim që qeveria shqiptare të ishte më e mirë. Unë legjitimoj të drejtën për dyshuar. Unë do doja që qeveria shqiptare të ishte më e mirë në botë, jo më e keqja. Nëse them që nuk po bën një gjë që duhet, nuk e kam se u ngrita sot se më thirri Sokoli dhe mendova shkoj ta shaj pak atë qeverinë. Unë legjitimoj dyshimin, por të thuash, sigurisht jam krenar që kam qenë pjesë e këtyre nismave, që kam qenë personalisht i angazhuar dhe kam parë... Besford, fokusohemi tek thelbi. Po, ajo çfarë unë dua të them, është që por sa kohë unë kam parë këto veprime, kam njohur vetë personalisht këto oficerë policie të angazhuar, dhe të mohosh punën voluminoze të tyre, që deri ku arrestuar personi i rrezikshëm që erdhi nga Belgjika, erdhi në Shkodër dhe më pas u arrestuar si pjesë e një grupi kriminal. Dhe ato kishin 72 orë pa gjumë, dhe ta mohosh këto nga komoditeti një studioje, nuk është e drejtë, e para. Tjetra, për komitetin, lutem, kalojmë tek komiteti. Pjesa e komitetit e kam dëgjuar që është diskutuar shumë, në fakt është kaq e pa bazuar dhe nuk përbën fare risi, pasi edhe në 2017-ën në VKM parashikoj kjo task forca ndërinstitucionale, e cila qartësisht u tha dhe në moment që u lancua dhe operacioni, që nuk do kishte kurrë aspekti parafuqie operacionale. Dhe kjo e drejtuar nga Ministri Brendshëm, dhe atëherë ishte e njëjta përbërje, sigurisht nuk ishim SPAK-un ende në lojë, por mos harrojmë se dikush sigurisht për qëllime të ndryshme mund ta anatemojë këtë komitet, por minimalisht duhet ta lexojë. Çfarë përgjithsisht ka ky komitet? Dhe nëse ju e shikoni, qartësisht del aty se ka vetëm karakter programativ. Do të bën programe dhe i ofron mbështetje dhe atyre burrave dhe grave që bëjnë operacione, qoftë mbështetje financiare, qoftë mbështetje me logjistik, duke koordinuar dhe përpjeket me partnerët ndërkombëtar, qoftë edhe me trajnime. Tani, ju përmendet ndarjen e pushteteve. Sigurisht ndarja e pushteteve është element i një demokracie të shëndosh. Po nga ana patjetër, po nga nëse ju e konfondoni ndarjen e pushteteve dhe nëse ju e shikoni ndarjen e pushteteve si aksion që shkon deri në kufit e mos koordinimit të institucioneve, atëherë unë ndahem nga mendimi juaj. Por institucionet e një vend që janë pjesë së tërës e shtetit, sigurisht bashkëpunojnë, koordinojnë sinergjit dhe forcat e tyre. Dakor, Besford, ka pas marrëveshje midis Ministrisë Brendshme dhe Prokurorisë, po ajo quhet marrëveshje midis palëve të barabarta. Se këtu problemi është këtu shfaqet Ministri Brendshëm në krye. Sigurisht, por edhe ashtu siç ne shkojmë ku ka çështje që duan të diskutohen nga KLG-ja dhe KLP-ja, ku kërkohet një riorganizim ndoshta i punës së policisë. A e thërret Ministri i Brendshëm prokurorin e përgjithshëm apo jo? Edhe ky termi a e thërret është pak term pak. A e merr iniciativën për të organizuar taktimin apo jo? Dhe keni patur dhe në kohën e mëparshme shumë gabim që se ka pasur. Po shumë gabim, po do të jemi konsistent në ato që themi. Pa ka patur një komitet dhe unë përkundazi, unë nuk them që ka qenë shumë gabim, ka qenë shumë mirë, sepse institucionet bashkëpunojnë dhe këto janë dhe rekomandime dhe të organizmave ndërkombëtare ku thonë që të ndahen në nivel si politik
ashtu dhe në nivel operacional dhe të ketë koordinim të ndërhyjmë një fjali. Problemi më i madh. Të ndërhyjmë vetëm një fjali. Problemi më i madh në këtë vend ka qenë se secili ka pasur singastrën e vet. Pra policia përgjigjet vetëm një fjali. Prokuroria thot pasaj ka policia, ndërkohë që është përgjegjësia e përbashkët. Vetëm një fjali që të kuptojmë për çfarë flasim. SPAK-u është formulë e cila garanton shkëputjen, influencën e ekzekutivit në gjyqësor dhe si instrument të saj ka Byron Kombëtar të Hetimit, që është po aq shumë larg influencës së ekzekutivit. Këtu që po flasim, Komiteti Kombëtar i Koordinimit, që është kryesisht i drejtuar nga krerët e ekzekutivit, që është Ministri i Brendshëm, struktura që është në varësinë e këtij komiteti, që është OFL-ja, është strukturë policore që është në dorën e ekzekutivit, e kuptojmë për çfarë flasim apo jo? E kuptojmë për çfarë flasim, komplet dy gjëra ndryshme. Organizojmë dhe takime përbashkë asaj që thirret për shkak nga X institucion, qoftë KLP, KLG etj. Dhe për të koordinuar dhe trajtuar problematika të. Pa mund të evitohesh të pra, mund të evitohesh të kjo, se kjo po krijon rastin më të mirë, po krijon keq kuptim. Politizim, njashmëri, instrumentalizim. Më të mirë pra po flas. Absolutisht është keq kuptim. Këndvështrimi dhe nëse ne për shkak të frikave edhe të së shkuarës duam ta shohim si kapi pushtet, në fakt se kemi pas shkuarat kaq të mira me thonë. Dhe koordinimi po pra po, kjo nuk do të thotë që ne duhet të pengojmë dhe disa elementë janë bazik në një vend të bashkëpunimit. Pa koordinimi, bashkëpunimi sepse deri sot është pasi vetëm përgjegjësia e policisë. Shkuara në fakt na ka treguar që këtu nuk shkon askush i lidhur me politikën burg, Sokol. Do të thotë që kjo frikë e kësaj strukture se kështu, kjo frikë është një zero e madhe, me xhufka madje. Tjetë e parimi që KCK-ja është absolutisht, nuk them se jam kot. E di kush është kot? Kot është pretendimi që unë do fus kundërshtarin tim burg. Tani ne kemi dëgjuar hakrime dhe kemi dëgju kërcënime në foltorën e parlamentit shqiptar, se u bën 30 ai parlament, ku një kryetar opozite, më falë se të hyra, një kryetar opozite i thoshte një ministri dikur, i ke flokët e zbardhur nga droga, po, dhe pastaj kur fitonte zgjedhjet, e bënte prapë ministër. E merrte ministër kabinetit. Do me thënë, a ka mundësi që ta vëm kontekst këtë punë? Vërtet ju mendoni se kjo KCK-ja do të bëjë një konspiracion politik këtu? Jo. Po ja ka përgjigje Lubonja, po. Ka Lubonja. Lami thotë jo. Lubonja? Jo thëti? Jo. Po atëherë po ti tani e ngren parë. Jo, ta them ta ilustroj. Ja Lubonja. Unë pak ndryshe. Ashtu si që shtron Skënderi, e shtron duke u nisur sikur asgjë nuk ndryshon, çdo gjë ngelet në vend. Ose më mirë themi sikur të ndryshojmë gjithçka që të mos ndryshojë asgjë. Dhe me këtë kemi bërë një operacion, të ndryshojë gjithçka, ndrojmë me institucione dhe për të mos ndryshuar asgjë. Ndërsa unë e shoh ndryshe pak. Unë shikoj një evoluim në kuptimin e keq të fjalës, pra në kuptimin se ose më mirë them edhe sikur tjetër ashtu thot Skënderi, unë po i fry, siç thon, kostit, po nuk është thjesht kost ky, për mendimin tim. Domethënë, ka një projekt të qartë të mos të shprehur ndoshta për herë të parë kaq fort në kohën e Berishës parë, nga 92 deri në 97, të Edi Ramës për të kapur të gjitha pushtetet si kur në i herë më parë. E para. Domethënë, po të shikoni ju se flasë me reformë drejtësi, dhe tek reforma në drejtësi ishte kjo formula e ministrit që kontrollon gjithçka, kontrollonte. Pastaj pati rezerva, forca ndaj këtej, por ama ishte projekti, qëllimi ishte kapja institucioneve. Kritikët tonë që kanë ngjashmëri me versionin e parë të SPAK-ut. Ashtu. Tani dhe versioni i parë të SPAK-ut po kështu. Tani e dyta që është problematike është kjo. Le të shikojmë çik evoluimin e krimit, sepse evoluimi i krimit nuk është e njëjta situatë si më parë. Domethënë ne kemi pasur një krim që mbahej, si më thon, në underground kryesisht, lidhur me politikën, por nuk hynte shumë në sallonet e politikës, flas për vitet 90 kur ka filluar, pastaj dora dorës që kemi ecur, kemi
krimin e organizuar që bëhet shumë aktiv dhe përsëri edhe për arsye se Shqipëria kishte ca burime tjera financiare jo nga bankat jo andej këtej, unë mendoj që dhe periudha e Berishës deri në 2013, megjithëse shumë nga këta kriminal e kanë karrierën qysh në atë kohë, që janë pasuruar andej këtej, pra PD-ja ka një përgjegjësi të madhe, me Ramën, këto e kam mbrojtur gjithmonë këtë tezë, ka një hop cilësor krimi. Domethënë, me Ramën rritja sasiore e krimit ka sjell një ndryshim cilësor që është kapja e shtetit nga krimi. Domethënë, unë formulën e them qofse në botë ka shtete që kanë dhe krimin, në Shqipëri krimi ka shtetin e vetë. Dhe këtë mund ta argumentoj jo vetëm me pallatet që fola, po me shumë çka tjetër, sepse e gjithë ekonomia jonë kryesisht mbahet me para të pista krimi dhe nuk kemi zhvilluar dot një ekonomi tjetër dhe njëkohësisht çfarë ndodhi që për të ardhur në pushtet Edi Rama, veçanërisht nga rreziku që bashkoi u lidh shumë me krimin. Domethënë, dalja e kriminalëve në parlament, dalja e kriminalëve në përbashki si kryetar bashkisë është një fenomen cilësor. Marrja e krimit kaq shumë edhe me votën me këto, domethënë ka element të tillë dhe ka edhe diçka tjetër që duhet thënë që sa kohë Shqipëria kishte dy koalicion me dy parti, kishte pak një sens ndrimi, krimi ishte më larg. Po sa më shumë kontrollohet pushteti nga një parti e vetme, siç e ka prirjen Rama, krimi nuk ka më interes dhe mos harrojmë se ka kapur edhe bashkinë e Tiranës, Edi Rama, ku është gjithë industria e zhvilluar, domethënë ku është gjithë ekonomia pothuajse, edhe pushtetin qendror që përpara se ka pas Berisha. Atëherë çka ka ndodhur? Ka ndodhur që ashtu sikurse gjithë oligarkët sot janë të interesuar të kenë lidhje me këtë qeveri, edhe krimi nuk ka më interes që të ketë lidhje me opozitën. Opozita po flet për ditë kriminalët këtu, kriminalët atje. Krimi që lulëzoi duhen lidhjet me policinë, që ka pushtet me policinë, pra, jo me opozitën. Dhe në këtë aspekt ne kemi, ky është emergjenca jonë, ky është dramatiteti jonë, që krimi ka hyrë dhe nuk janë rastësisht ato. Historia e Sajmi Tahirit, s'po themi se Xhafa vetë si figurë ka qenë, por gjithsesi, domethënë, historia e kanabizimit gjithë Shqipërisë, përfshimi i policisë në kanabizim, përfshimi i policisë, pastaj bashkë me kanabizimin dhe në zgjedhjet edhe në manipulimin e votës. Pra, këtu kemi një krim i cili mban dhe ekonominë, mban dhe shtetin dhe që nuk e ndan dot më Edi Ramën nga ky krim. Prandaj gjithë ky operacion është thjeshtësisht në rastin më të mirë është një fasad, në rastin më të mirë duhet jemi të lumtur që e bën për propagandë, por rrezikshmëria që një shtet i kapur i gjithi me një polici private të shkojë të bëjë në mënyrë selektive eliminimin e gjithkujt që këtu i kapin, se gjithve mund t'ja u kapësh në Shqipëri shumicë, sidomos politikanë, kundërshtarë politik, si e ka vilën, politikanët spregen. Politikanët spregen nga Ka i linjë demarkacioni kjo punë tani. Ai thot njerëz ftuar ose dënuar. Nuk ka të bëjë me politikën. Ku ma gjen më Fatos, po s'ka të bëjë. Del nesër mos ki merak, del nesër prap ky. Ku del? Me një shtesë të normativës, po kuptoni? Jo, po ka po flasim me këto që kemi tashmë, nëse hym te rreth supozimeve pastaj. Kryeministri ka paralajmëruar krimin e dy njësive, dy nismave të reja, pra një antikorrupsion dhe evazion fiskal. Po, evazioni fiskal, evazioni fiskal, aty e hajmë gjithë. Evazioni fiskal. Aty jemi të gjithë brenda. Në të njëjtën linjë. Paradoksi është që krimi pretendon që do të luftoj krimin dhe këtu kemi të bëjmë me një krim shumë herë më të madh për fat keq se sa edhe këta që kanë bërë këto resortet e këta që i kanë bërë me para krimi, me një, domethënë, me një shtet të inkriminuar, me një organizat kriminale
që ka kapur shtetin. Atëherë kështu i bie Fatos mos bëjmë asgjë. Unë po bëj analizën nëse ti ke argumente që nuk janë drejta. Dëgjoj, lutem. Të lutem. Do kthehemi. Pse po ikin shqiptarët? Do kthehemi kaj kosi që thesë, më duket ajo aty ishte tema. Lutem. Jo, po më thënë të bëjmë. Pse po ikin shqiptarët? Mirë tani. Po ti nga kjo po ikin, sepse ndjejnë këtë nga shumë gjëra shqiptare. Shtetin e kapur nga krimi. Të shtoju listën ja 40 gjona se janë është më e gjerë ikja shqiptare. Se po ikin shqiptarët, po kanë nuk të marrin frym. E drejtë më zotri, e drejtë. Krimi po. E gjitha e drejtë. Jo, A do flasim për këtë KCK-n tani? Do flasim për KCK-n. Po flasim për këtë pra tani, mos dalim bëjmë kështu. Unë thash tezën, edhe nuk do bëjnë gjë. Edhe KCK-ja e ka pjesë saj rikthimin e besimit në shtet. Sepse ka rrezikun, kam precedentet mos varur. Edhe unë them të bëj gjë. Po mirë, unë thash, ja njërin e bindat pak. Edhe Lela me gjithë se nuk e pranon. Zotri. Jam Është më e rëndë kjo që do themi. Pse s'do bëj gjë? Është edhe më e rëndë. Jo, shiko. Se sa të bëjë gjë. Në momentin që krimi të vërtet. Djoni mo. Do t'i vi rreziku vërtet që t'i konfiskohen pronat dhe kur flas për krimin e vërtet nuk e kam thjesht për ata që përmendën tani. Po gjithë ata që banojnë në përfile rrotull e këtej, andeje, kuptohet që ti py. Në momentin që krimi i vërtet, ai do të veprojë me gjithë forcat e veta dhe ai krimi i vërtet ka policin, i ka të gjitha dhe nuk ndodh dot ajo. Prandaj ky është operacion paradoksi është që krimi i madh nuk mund të luftohet, domethënë sepse ky është pret temën vet, kupton? Besford, fjala për ty po. Gjatë gjithë sa kohë që jemi këtu, u tha, është fasad, është kapje institucioneve, është show, është shaka. Tani mos harrojmë që ka vetëm 3 ditë. Dhe duke marrë parasysh kohën e shkurtër, i bie minimalisht, do të thojë minimalisht në rastin më keq, më dobët, do ishte thjesht paragjykim. Pas tjerat, arsyet sepse ne duam ta anatemojmë çdo gjë akoma pa lindur mirë. Dhe unë prandaj thash, kam 3 vite që jam këtu dhe shoh të njëjtën gjë, duket sikur përsëritet historia sa herë që ka një nisëm. Dhe unë që në fillim e fillova që i bie me këtë logjik që ne mos bëjmë asgjë. Ishte njëti paradoks që ndodhi dhe me vende si Rumania dhe Bullgaria. Jo, më ju po bëni, unë s'po them s'po bëni. Po ju lutem pra. Po do e bëni dhe kundërshtarëve tuaj për forcuar pushtetin tuaj dhe më shumë. Unë të më them, tu dalloj me Skënderin. Ju dëgjova deri në fund. Ju dëgjova deri në fund. Mos thoj s'po bëj gjë. Rreziku është që do bësh krimin që e ke me vete do ta mbrosh, krimin që se ke me vete do ta luftosh. Rreziku që të bëjmë reformën drejtësi, rreziku që të bëjmë reformën drejtësi, dhe do kapim gjyqtarë, prokurorë dhe u bë reforma drejtësi. Si e bëra ata? U bë reforma drejtësi. Është prokuror dhe ke një organizëm ndërkombëtar i cili ka monitoruar gjithë procesin. Ke gjyqtarë të cilët kanë rënë nga betimu, ke gjyqtarë të cilët janë fituar dhe janë SPAK-un. Drejtësi çaj i bën. O të lutem tani minimalisht do kërkoj që të flasim me radhë. Mos bëjmë. Po jam apo reformë drejtësi është si puna e kësaj është. Vazhdo prek nga largimi i shqiptarëve te KCK-ja te reforma. Po sigurisht që janë të paluara. Dhe un pastaj kur thoni ju mbarova, un do me respekt do ju dëgjoj deri në fund dhe un pastaj do ndërfund. Mirë. Po të lutem kur të mbaroni un do të flas. Po jo pse po bëhet tani nga gjithë ato fasad epitete që u vun. Një nisme e cila ka vetëm 3 ditë që ka filluar të funksionuari. Minimalisht është paragjykim, do të thënë minimalisht, por mos më thonë që mund të ketë dhe qëllime të ndryshme për ta anatemuar dhe kjo nuk më habit fare, sepse për 3 vjet e kam parë të njëjtën gjë, si për operacionin e Forca ligjit ndaj grupeve kriminale, e shoh tani, do ta shoh edhe ndaj skuadrës kundra korrupsionit dhe evazionit fiskal, edhe ajo do jetë e mirëfillt. Na i shpjegoni pak këto se këto pastaj sepse këto te kriminalët janë i bie që ne do shkojmë të njëjtin paradoks. Tani këtu ka antikorrupsioni ç'a do jetë. Që në momentin që Rumania dhe Bullgaria hyjnë në Bashkimin Evropian, për shkak se kërkohej dhe presioni i Bashkimit Evropian që ato të fuqizonin luftën kundër korrupsionit dhe filluan të zbulohen gjëra që në fakt kishin qenë aty më parë, por thjesht nuk kishin goditur. Dhe paradoksi është, ore do t'i godasim apo do t'i lëmë ashtu dhe duket për efekt të letrash të jemi në rregull. Jo, ideja e kësaj ideja e show dhe propagandës deri diku mund kuptohet që mund të jetë o për fushat ose për shkak presionit ndërkombëtar që zonja Felajna e pranoi këtu para marrjes së një vendimi për hapjen e negociatave që pritet të jetë maj. Është i kuptueshëm. Por pse për shembull duhen të gjithë të lëvizë kur për shembull si funksionon po të marr shembullin e Greqisë. Është krimi ekonomik.
ti forco krimin ekonomik, jepi krimi ekonomik sot në Greqi, nëse ti ke një Mercedes, të ndalon dhe të këtë Mercedesin si e ke bler, sepse më fali sekond, se krahason të ardhurat që ti deklaron dhe që futen në llogarinë tënde bankare me shpenzimet e tua dhe thot, shpenzimet e tua, s'është matematike thjesht, shpenzimet e tua janë 3 herë më të larta se të ardhurat që ti deklaron. Atëherë këto 2 herët plus që i ke. Nga i ke? Pikrisht akti normativ këtë gjë bën. Pse nuk ndodhte më parë, sepse me paketën antimafia ti duhet të ishe i nështruar në ndonjë procesi penal dhe kjo e bënte para dyshuarit. Paket ligji antimafia. Po sigurisht ti hap një proces penal. Edhe për dyshuarit e kishte, jo vetëm për dënuar. Ti hap një proces penal që lidhet me një vepër mëm që e thon ato, që do thotë që unë dyshoj ose kam informacion. Me 27 veprat penale. Po unë kam çështje, po ky mund të jetë i dënuar dhe ka përfunduar dënimin. Dhe gjithsesi, pavarësisht se është dënuar për veprën penale në vetvete, nga ana tjetër ne e shohim për ditë që ky ka makina të shtrenjta, ky ka vila. Po nëse nuk e ka. Dhe nëse ti shikon vetëm një makinë, në fakt, se mafiosë vërtet lëvizin me Fiat Panda. Ajo çfarë ndodh për shembull në Britani të Madhe është që nuk shikojnë vetëm makinën, por shikojnë nëse është një Rolls Royce, ai do llogarisë dhe shpenzimet e karburantit. Që do thotë edhe me të ardhurin që ti deklaron. Tu e ke kollaj se Rolls Royce nuk kanë shumë vete. Ka shumë makina tjera. Ky është problemi. Ka shumë makina tjera që për standardin normal shqiptar nuk mund të justifikohen ose ka procent i ndjeshëm aty. Tani të gjitha këto do ketë një operacion për një markë makine. Të lutem, Fred, lutem. Tani të gjitha këto nisma, të cilat në fakt si fillim duhen përshëndetur dhe duhen parë pasaj në vijim se si shkojnë rezultatet. Të flasësh që në fillim, 3 ditë, të flasësh, të hedhësh gjithë batën mbi këto nisma, po atëherë, okay, pra sugjerimi që e bëhesh ka qeverisë është mos bëj asgjë. A mund të pyesim i ke parisë më zotëri? A mund të pyesim e ke kundra dallimi, e ke kundra drejtave të njeriut, ke shumë gjëra që po i thon juristët. Dhe megjithëse se jam jurist, më vjen keq. Jam jurist, jam edhe jurist. Që mendon në mënyrën e vjetër që pushteti i partisë është dhe edhe pushteti dhe drejtësia dhe gjithçka. Po ju të paktën duhet ta lejoni se domthon një jurist elementar, ne jemi konsultuar ku kemi ardhur, një jurist elementar thotë që kjo këtu ka shkelje 1, 2, 3, 4. Tashi këto e shef edhe. Unë nuk e njoh këtë konceptin e jurist elementar, kush është jurist supozohet të jetë elementar edhe një njerëz që sapo ka për shkollë. Po pra, atëherë ajo çfarë unë po të them është në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, për shkak të interesit publik madhor, bëhet edhe një balancë, po pra, pa qenë fare jurist, por me një logjik të thjeshtë dhe të shëndosh, ti kupton që duhet të ketë një balancë mes interesit publik, pra të përgjithshmes, dhe disa kufizimeve të lirive që bëhen, por të ruajtur këtë balancë. Mund është neni 17 e ka bërë Amerika dhe patriotar. Është neni 17 i kushtetutës, ju mund të qeshni sa doni, por kur lexoni kushtetutën do besoj do bëni më serioz. Do bëni më serioz. Kur lexoni kushtetutën e këtij vendi, se ju mbase jetoni në një vend tjetër, vini këtu dhe qeshni pastaj. Por nëse ju lexoni kushtetutën e këtij vendi, neni 17 tregon dhe arsyen sepse ndodh kufizimi me ligj, sigurisht. Dhe cilat janë arsyet? Po pra, për të ruajtur interesin publik, mund të kufizohen dhe liritë dhe drejtat e kujt? E kryeministit për dhënë leje në çdo shesh publik. E njohura e garantuara pra që bëhen me ligj. Dhe ky ligj i veçantë, sheshet publike e mafia. Ju lutem tani nëse ju e keni interes publik pra për çfarë flisni? Ju po bëni retorik. Unë thash lexon nenin e kushtetutës edhe mbyllet ky debat. Po interes publik, juristët minimal privatizojnë juristët si quhet juristët bazik duhet të lexojnë minimalisht kushtetutën. Pastaj do të riktu bëhet për ndarjen e pushteteve. Ndarja e pushteteve është kryesore. A shkelim ndarja e pushteteve këtu? Jo, kanë ka shqetësim pra kërkesë. Para se keni shqetësim, para arsye sepse policia bën vetëm masë para. Neni ja se e kemi, Neni 17, kufizimet të drejtave dhe lirive të parashikuara në këtë kushtetutë mund vendosen vetëm akti normativ ligj është, po pra. Vetëm me ligj për interes publik ose për mbrojtjen e të drejtave të tjerëve. Kufizimi duhet të jetë në përpjesëtim me gjendjen që ka diktuar atë. Neni 2,
Këto kufizime nuk mund të cënojnë thelbin dhe lirinë të drejtave. Në asnjë rast nuk mund të kalojnë kufizimet e parashikuara me Konventën Evropiane për drejtat e njeriut. E para një gjyqëse e treta, cila gjykata kushtetuese që do të gjykojë këtë ligjin tënd, që thu kanë bërë reformë drejtësi, sepse këtë që atë që ke bërë ti për të parën dhe dojë që nuk është ashtu. E dyta ju përmenda rastin e Italisë, ku kuestori e ka drejt që i jep masë parandaluese i thotë ti nuk do të lëvizësh nga ky territor, ose masa tjera që janë me efekte ekonomike dhe pasuror. Dhe rastin e Anglisë përmenda, edhe Gjermania. Besford, ka dhe raste, ka SPAK-u. Këto vendet e tjera, me gjithë juristët elementarë që ato kanë. Po pra, edhe kur bëri patriotik ato i nështrohen, këto vendet Bashkimit Evropian, i nështrohen gjykatës së Strasburgut. Janë ideal këta që kuestori heq. Zoti Lamallari, ama mos harrojmë e peti Salvini jo me që përmbajnë Italinë. Salvini ndaloi dhe tha unë mbrojtja interese italianëve, ata anijen, ata e morën anijen e futën atje dhe në fund fare u bë me gjyq edhe i dhanë drejt dhe nxorën Salvinin në gjyq. I thanë drejt po sondazhe sot dhe Salvini pare. Ky juridiksion. Jo, se lidhet me politikën. Lidhet me politikën. Ato ishin deklarata, Salvini i kishte deklarata, ndërsa ajo çfarë unë i referohem, janë ligje. Dhe këto ligje në Itali shkojnë shumë për te Salvini. Dhe këto ligje në Britaninë e Bashkuar, Mbretërinë e Bashkuar shkojnë shumë për te një mbuloni dillin me shoshe, kupton autoritarizmin edhe vetëm doja t'ju kujtoja. Këto juristët ata që i kanë hyp kalit, po ju që jeni të vjetër, konsultoni dhe me këto juristët elementar dhe thoni që Gjermania, Britania e kanë gabim. Unë s'kam pa njeri në studio që kanë ardhur dhe njerëz mbështetës që të thonë janë dakord me çfarë keni bërë juve. Juve gjithë jemi lidhur me krimin, po bëjmë krimin, thot ai kryeministri jot. Ne jemi të mbrojtur me krimin, lidhur me krimin, thot, prandaj po i mbrojmë ne këto. Kuptoni? A e kupton apo jo se çfarë është këtu tash? Para mos u bëni kështu, se gjynaf ky vend me këto nëse duam të përcjellim argumentat. Jo argument për këtë. Sepse flasim më shumë se sa zëri. Ne jemi të lidhur me krimin. Më shumë se sa zëri. Argumentat flasin më fuqishëm me krimin. Se kush i merr lejen e ndërtimit edhe kush i jep krimit, edhe ne jemi të lidhur me krimin. Me që keni merak këto lejet e ndërtimit dhe njërë i bie që mos godasim as krimin. As këto persone dënuar, të akuzuar dhe për cilët ka informacion policore. Po gjithë këta që keni ju ndërtues janë, e ke parti? Të gjithë këta që ka juve ndërtues janë. S'kan bërë në pulari apo në vezaria. Vetëm ndërtues janë. Shumë mirë. Nëse ky ishte qëllimi juaj, nëse ky ishte qëllimi juaj që dhe kolegët që eshin, patjetër mund të bëjë me që je policisë, qofse je policisë, unë jam policisë, kjo është dallim. Ti je politik. Të ju thash që në fillim, që unë nuk jam policë, dhe nuk merren as prokuror dhe policia. Po pra, po. Depolitizuar. Politika çonden. Po edhe ju duhet ta kuptoni që politika përgjigjet para qytetarëve me nismat që kanë marrë. Në fundit, pavarësisht çfarë keni thënë ju në studio për kaq vite, kjo qeveri është votë-besuar nga qytetarët me gjithë zhurmënaren e madhe dhe do të votë-besohet prapë, sepse to janë pikërisht. Pavarësisht çfarë ju mund të thoni. Sigurisht po të gjithë policinë me vete, gjithë kriminalët me vete, do të votohet sigurisht ky është rezultati janë ato që unë po të them. Nëse ju jeni të shqetësuar për lidhjen e policisë nëse ju jeni të shqetësuar për lidhjen e politikës me krimin, nëse ju jeni të shqetësuar për lidhjen e politikës me krimin, nëse ju i thoni qeverisë ju keni shoh dhe mos e bëni gjëra fare. Atëherë i bie që ne këto krimine sot ne të lërojmë të shkojnë në parlament nesër dhe do mbash përgjegjësi ti zotëri, do mbash përgjegjësi, do mbash e ke për të fuqizuar pushtetin. Kjo është gjitha retorik, akuza, e kemi dëgjuar për vite të tëra. Logjika është shumë e thjeshtë dhe nuk do mend të kalojmë për të kuptuar që ajo çfarë ju po thoni është thoni lëre fare mos e bëj dhe un prapë do të godas për ligjet e krimit me politikën, se kështu më shkon për Terezie, shkojnë në studio dhe flas krimi dhe politika, por nga ana tjetër
nëse ti lejon dhe nuk godet dhe dobëson edhe ekonomikisht këto persona, mos u çudit që nëse ti ke pjesë të oligarkisë, i ke të parlamentit e tjerë. Tani ndaje do goditen apo do goditen. Rri, nëse rrin, ka shkomod dhe thjesht komentojmë dhe nuk marrim. Politika i ka përforcuar që kush i futin parlament kriminalet, kush i futi? Ne i futëm. Mungesa këtyre reformave. Kush i bëri këta? Pikërisht po çfarë janë këta? A janë në hotele këta me këto? Do shkoshti atyre. Ja, kjo është, atë Besford, një sekond. Kjo është një pyetje shumë serioze, sepse nëse doni që me këtë nisëm të bindni skeptikët pozitiv dhe të mbyllni gojën skeptikët në negativ, ju duhet toni, okej, ka një listë personazhesh, cilët u shfaqen për krajush në politik, disa për tyre sot janë të dënuar, disa janë në kërkim, disa janë shkarkuar etj. Kjo lista e këtyre personazheve, ish kryetar bashkie, ish deputet, bla bla bla, këta, qa do ndodhi me kanë pasuri këta që janë edhe në fokusin e 27 veprave penale të parashikuara nga akti normativ. Pra këta do përfshihen këta apo jo? E para, ligji akti normativ nuk bën asnjë përjashtim për shkak të statusit, ngjyrimit etj. Po apo jo? Këto persona që janë të dënuar, po jo, pra se nuk mund të them unë kush janë persona që do arrestohen, sepse nuk jam në policë këtë po them. Por është pikërisht se para ligjit janë gjithë barabartë apo? U përmendën këtu disa jo po u dënuar për vepër penale, jo shpërdorim etj. Jo ky ministër që iku kështu për këtë arsye, tani këto fakte, në fakt, këto fakte, tani këto fakte, ka ndërtime, ka ky program, këto fakte nuk ishin ndodhur kur më parë në më herët dhe ju përse nuk i shikoni sepse po përforcohet sistemi dhe sigurisht reforma në drejtësi që ne po themi vazhdimisht dhe KCK-ja që janë në njëjtë gjë në fakt është pikërisht për të spastruar sistemi i drejtësisë dhe për ta bërë atë të pavarur dhe me gjyqtar pavarur. Mirë është të vini në një emër tjetër se këto me batuta KCK dëtoni një emër serioz se çka KCK është turp tamërdor. Nëse ti vazhdon e flesh shumë në mënyrë, po kjo është edhe mungesë etike pastaj. Jo, të lutem. Ajo organizata kundër, po jo KCK. E quajmë si doni ju. Është ajo është slang mediatike, se ajo është OFL, është akt normativ për operacioni Forca e ligjit, e ka emrin zyrtar. KCK-ja është slangun ton mediatik. Unë po referohem me gjyqtarët dhe prokurorët. Dhe thash është e njëjta gjë me reformën drejtësi. Pra nëse ne nuk godasim këto elemente të krimit organizuar, me këto nisma, me reformën drejtësi, me KCK-n që ju se pëlqeni dhe anat e moni, atëherë i bie mos u çudit që nesër këto persona do i kesh në ekonominë e lishme, do i kesh në parlament. Janë po i bie cilën son dhe të tjerë. Keni futi ju për bursë, mund të ishni juve që i futët. Jo, unë po them, unë po ju them problemi, këtë po them. Ata aty ju i sollët, tani na thonin ne, na akuzonin ne se po ju i sollët më Besford. Kush ju i sollët? Po ju më partia juaj më zotëri. Kush? Po ai përfaqëson. Kur ta përfaqëson qeverinë nuk mund ta përfaqësosh gjysmore jo. E përfaqëson gjatë gjithë kohës. Ju pra, forca që ju drejtoni. Pse ju? Kush kë sollëm ne? Kë sollëm? Si e ka ligji i dekriminalizimit? Kë ngarkon si institucion? Pa duke ruajtur ndarjen e pushteteve, kë ngarkon që të bëjë verifikimet e këtyre personazheve që aplikojnë dhe synojnë. Po mirë, kishte ligjin dhe i futen bashki, pse i futen bashki? Nuk ka funksionuar kjo hall. Ti nuk mund t'ja faturosh, se nuk mund të njohë një person i caktuar, qoftë kryeminist apo qoftë drejtuesi i opozitës, nuk mund njohë të gjithë personazhet. Dhe nuk mund shkoj në çdo vend evropian dhe të kërkoj bilancet e llogaritë me drejtësi penale. Si kemi folur kur këto fjalë, apo flisni për ruajtjen e pushteteve. Të ngjarje, dhe sigur parlamentin nuk e keni pasur nga gjitha palët, e përcaktoi se cilat ishin institucionet, se cilat bëjnë verifikimin e figurës së personazheve. Okej, duhet shkoj publicitet dhe rikthehemi pjesën e tretë me Skënderin dhe Lamin parë.
We believe that what we call follow the money. Ne besojmë se parimi ndiq paran është mënyra më efikase për të luftuar krimin organizuar. Kjo gjë shkon pikërisht në atë drejtim, tregon vullnetin politik për ta trajtuar këtë problem. Është shumë e rëndësishme që kjo strukturë e re të punojë dhe të funksionojë në udhëheqjen e SPAK-ut. Ne po e ndjekim nga afër zbatimin e këtij ligji, të gjithë punën që po bëhet. Jam në kontakt të përditshëm me ministrin e Brendshëm dhe javën që vjen do të takohem edhe me udhëheqësit e SPAK-ut. Kemi pjesën e tretë pikërisht me reagimin e ambasadorit ose të përfaqësuesit lartë Bashkimit Evropian në Shqipëri, zotit Soreka, i cili në fakt në fjalën e tij thekson e përshëndet fuqishëm nismën, follow the money, ai pra ndiq parat, unë fola që në sekondat e para të programit, por këtë pori është imi shëndim redaksional, por thekson dy herë, pra konsult me SPAK-un në drejtimin e SPAK-ut. Po Skënder. Kjo duhet të jetë vija kuqe, them unë, me çdo nismë, pra që të respektohet ligjshmëria. Është si ambiguiteti që në dukje që krijon ai neni 17 ku të lejon nenën e parë dhe të rrëzon në nenën e dytë. Si neni 10 i Konventës drejtave të njeriut. Merre ambiguitet ke edhe aty, hajde gjeja të vizën. Kjo është linja e hollë që ndan të ligjshme nga e paligjshme. Por unë kam një gjë parim. Ndërkohë që ne këtu e kemi pas vit të trashë dhe e kemi shkruar. Unë kam një gjë parim që ky është skepticizmi i madh, themi që nuk ka lidhje thjesht me ato kritikat konkrete të Lubonjës për Ramën dhe qeverisën e tij, po në parim për qeveriset e këtij vendi këto 30 vjet. Unë kam një ide, Sokol, në parim them që nuk duhet anatemuar një shtet i cili bën përpjekje sado propagandistike, sado për fasade tjerë, mund t'i vëmë 30 epitete, sado jo të sinqerta, po që bën përpjekje për të luftuar një dukuri negative. Ju kujtoj që Italia i ka pas brenda edhe Giovanni Falconen, edhe ato deputetët që akuzoheshin se shkonin utheshin me Totorinën ose tjerë që ishin funksionarë lokal partishë, tjerë, një sistemi krimbur. Natyrisht që Italia 30-40 vjetë e parë nuk është një shembull shumë i mirë për të marrë, por gjithsesi është një demokraci që me 1000 probleme. Unë besoj që ne jemi një shtet i Bashkimit Evropian diku ke 30-40 vjetë më parë, në disa aspekte. Jo vetëm ekonomik, po edhe si zhvillim social e tjerë. Pra do të thoja që nuk kemi pse anatemojmë nëse ka vullnet. Ajo që mua nuk më shkon, dhe që bisedonim dhe me zv.ministrin, është që shteti nuk ka nevojë për struktura ad hoc. Shteti nuk ka nevojë për katër shtesë. Jemi 30 vjetë demokraci, kemi miratuar në parlament një kompakt të frikshëm ligjesh, nga pikpamja e numrit e tjerë të gamës që kapi. Strukturat e shtetit janë stërholluar në sensin pozitiv dhe janë rifinuar, si të thush, në detaje. Nuk kemi as në the 1, as në the 2, as në the 3, ku kishim bëshllëqet mëdha, legjislacioni, personeli, stafesh e tjerë. Sot jemi në 2020-ën. Përse të mos forcohen strukturat ekzistente të shtetit, po të krijohen struktura që krijojnë që gjithmonë kanë efektin e asaj gjës që është në zgrip, që është edhe e mirë dhe e keqe, edhe e lishme edhe pa lishme, është një gjë e hibride me fjalë. Te reforma ndërtësi unë e kuptoj që bëhet fjalë për një pushtet tjetër, po bëhet fjalë për strukturat brendshme të shtetit. Reforma ndërtësi është viti 1, sepse tani ka filluar. Jo, themi, okej, unë nuk kam reformë, kam një drejtësi që është në varësi korrupsionit dhe duhet të heq korrupsionit. Por bëhet fjalë për policinë, atëherë pse krijon këto strukturat shtesë tonë? Kjo është problemi. Kur ke krimin ekonomik, pse krijon një strukturë? Se duhet katër shtesë. Realisht, shteti e ka ngrehin. Kjo është dilema që shteti e ka ngrehin e vet. Sa për paragjykimin, i jap një drejt, ka avantazhin e kohës, e ka me vete zv.ministri dhe qeveria, në sensin që jemi në ditën 3, 4, 5, nuk e di të miratimit të kësaj strukture nisme që fillimit punës, se s'është miratu akoma. Fillimit punës, po. S'ka shku akoma në parlament. Dhe kjo është ndoshta akti normativ mund krijojë mundësi që këto debatet publike qeveria dëgjojë, mbaj shënim me to tonë tukej, ndoshta këtë gjë mund ta korrigjojë, para se ky akt normativ të shkojë në parlament. E mbyll tu Sokol, unë si një kritik pozitiv do të prisja me skepticizëm se qa produkti do të dilte. Sa për kriminelët e partive, që njërën palë do të arruante dhe palën tjetër do të unë do të thoja është cinike, po mendoj se është vërtet, ka kaq shumë kriminel të vënd sa që mund gjuash edhe pa prek parti, edhe politik, që janë thjesht krim, dhe që realisht ke bërë një gjë të mirë, sepse
Nuk duhet ta shohim edhe si një operacion që nuk do të kishte një impakt pozitiv nëse do të kishte rezultat. Imagjinoni në një ambient urban, rural, ku goditet një pronë e caktuar e një njeriu që shihet si beu i fshatit, i cili shpalos të aty resorte, motele, hotele, biznese, makina të jashtëzakonshme, biznes ndërtimi pallatesh, ose ku e diun se çfarë biznesi tjetër. Dhe nëse do ndërtimi se e mirë. Aty po ke ndërtimi. Aty nëse do të goditet diçka e tillë, i gjithaj ambient rreth e rrotull, sado që të maisen me debate studiot dhe mediat, nuk do të ishte negativ të paktën. Problemi është a do të ndodh. Dhe realisht tu është një pikpyetje e madhe. Do të ndodhë, Lame? Unë do të thoja këtë gjë që zv.ministri me të drejtë, sipas tij, na akuzon që ne po luajmë argumentat ad hominem, që do të thotë po merremi me çështjen, po merremi me personat, këtë rast me qeverinë që ka marrë iniciativën. Unë bi dakord me Lelën që ne jemi në kushte që flasim për një qeveri që ka 7 vjet, pra jemi detyruar të dënuar të merremi me personin apo me qeverinë që me iniciativën. Sa po të ishim rastin e analizës vetëvendosjes, po në takonte që të ishim në nivel paragjykimi në Kosovë. Po këtu jemi në Shqipëri dhe po analizojmë qeverinë që ka dhënë 7 vjet prova që nuk bën siç duhet punë në këtë drejtim. Elementi i dytë që lidhet me aspektin nëse cënon drejtat themelore të njeriut, një iniciativë e tillë, por kur është interesi publik krijohet një balancë. Po, ka precedent edhe bota që e bën këtë gjë. Dhe ne kemi edhe raste që është dekriminalizimi, por ka një veçanti. Ndodh që të merr iniciativa të tilla, por strukturën e lën neutrale. Ne kemi një strukturë që e menaxhon gjithë këtë që është e politizuar, është ekzekutivi. Që nga ministri deri te struktura. Që është deri diku institucion bipartizan. Po që janë dy palë, këtu kemi vetëm një palë. Këtu kemi vetëm një palë. Dhe nuk është njëjta gjë, vlen analogjia. Pra që së ndjekur parimi, struktura që merret me menaxhimin e parimit është problematik. Elementi i tretë që unë bi dakord me Minxhozin dhe si të thuash kundërshtoj diku me drejt frikën që ka Lubonja mbi luftën që do të bëhet nëpërmjet kësaj strukture për të eliminuar bandat e një pale dhe për të bërë amnisti palen tjetër, unë gjykoj që kjo qeveri e ka të përkohshëm këtë luftë, siç ka pasur të përkohshëm shumë lufta tjera, dhe për të mos cënuar as bandat e njërës pale, as bandat e veta, ka mjaftueshëm banda këtu për të bërë show, dhe për të shkruar një bilans, dhe i për të shkruar një bilans ku i plotëson një kërkesë Bashkimit Evropian lidhje me hapjen e negociatave, ka një bilans ka opinioni publik nëse shkëmbëzjedhje parakohshme dhe zhvendos vëmendjen nga tërmeti që kemi sot që njerëzit akoma s'po marrin zgjidhje. Gjykoj kjo është pjesa që do të marrë me shumë sportivitet kjo në kuptimin e efekteve, por dramatike në kuptimin e konceptimit se si e mendojnë qeveri se si të zgjidhë një çështje, ku strukturat me drejt Minxhozit janë. Faleminderit, ta jap punë fjalën. Po Lubonja, faleminderit. Unë insistoj tek ajo sepse kam qenë bile me ironi po dhe me një lloj realizmi kam thënë më mirë 3 banda se një bande, kam thënë shpesh në studio, në kuptimin që nuk mund të presësh një vend kaq të pastër këtu, por ama kur janë 3 banda ka më shumë interesa, se në fund fare 3 parti kanë interesa, grupime dhe kontrollojnë njëra tjetrën më shumë. Problemi që them unë që ndryshoj, dalloj me juve, është që tani kemi prirjen e një bande që t'i eliminoj të tjerat. Për arsye që dhe mua më duket se ka hapa të dukshëm në këtë drejtim, por do presim deri në zgjedhjet e rastme, mos harroni që opozita doli nga parlamenti në mënyrë ose një tjetër, apo jo, kemi një opozita atje, kemi shumë shenja që tregojnë ekonomia është kompletësisht kriminale dhe jo kriminale e kontrolluar nga kjo, se ekonomia është baza e gjithave, gjithë oligarkia është kapur. Ju kujtojtë Edi Rama që i tha, kujti kam dhënë, kush jam, mu tha, Zamir Mane ka qenë me ju, është me ju, Kastrati me ju, Geci me ju, ky me ju, tha, ju thoni që unë kam oligarkik, po në fakt me kë po bashkëpunojnë sot ato, me qeverin. Pra, në këtë kuptim, unë them që është rrezik ky dhe këtu kemi akoma hap tjetër që krijohen dhe forca policore ekstra që përforcojnë këtë prirje, se deri ku mund shkoja, se unë nuk e them dot, mund dhe të dështoj, apo mund të ketë të papritura, mund të ketë gjithçka, por unë se e shoh të dhe nuk mendoj që nuk shoh domethënë në këtë aspekt
nuk shoh as mundësi për të rritë Shqipëria, se në fund fare çfarë duam ne? Mirë që janë këta, po duam të kemi edhe opozitë, se pa opozitë nuk jetohet. Po kur opozita ikën, ca nga ata thonë që po shkum deri 2021 s'kemi ma fuqi fare. Kupton? Nëse ai tjetër qeverisë me 60 ka 60 pushtetin lokal, 61 i ka të gjitha vetë dhe aty na dalin që janë këta kriminalët, një pjesë të paktën, se s'po them për të gjithë që janë vënë aty mbas një rekordi kriminal, sepse kanë kapur ekonominë, kanë kapur pushtetin lokale, kanë kapur nëpërmjet forcës tyre. Ky ka bërë aleancë, pastaj se më duhen me atë teorinë gjithë qelpsirat bashkohen, dhe në këtë aspekt unë them që është ky rrezik, se sa nuk e di. Por sa për këtë policisë, në rastin më të mirë unë uroj që t'jetë për show, për propagandë, por unë them se është... Rreziku është policia personale e kryeministrit. Kjo t'jetë një... Policia personale. Personale, ose për të kërcënuar, për të cilë një fletë, pastaj qoftë një fletë është fyse më. Unë kam dyshim dhe na thot, na shkrujthi pasurinë, kërë me herë, ma mbushte formonal. Po është fyse më për çdo qytetar duhet jetë fyse. Sepse, dhe më fyse është selektiviteti, se kur bën një ligj të përcaktuar, kush ka qenë i dënuar me burgën e këtej, apo po ju adhash dhe këtë argumentin, do i hidheni më keq në fytyrë qeverisë. Ne në fakt e plotësojmë ato vit për vit. Jo, vetëm i LGP. Jo më deklarojmë ne, më deklarojmë të ardhurën. Deklarojmë të ardhurën. Po çdo qytetar. Nëse keni kaluar kriminalin, të ka evazioni fiskal. Të ju vjen të mos më herët. Kujdes, ka evazioni fiskal. Shtoni frazë, lutem unë e bëj Itali dhe në rregull. Jo, tani e kuptova se po punojnë italisë kam. Jo, ne e bëjmë deklarimin e të ardhurave. Gjithë lek, po ajo me që bën këto me që detyrim ligjor çdo zyrtar i lartë. Me që bëjnë dhe ato që kanë ide i pasurisë që bëjnë zyrtarët është detyrim ligjor, është detyrim ligjor. Po tjetër është gjë kur ta çon policia më burr tash, am kupton. Po pastaj nuk vjen ta merr. Ndryshe nga ju. Nëse është me ligj, është në rregull. E bëj sepse është me ligj. Por kur ti ma çon mua, të cilët janë të dënuar, këto personazhe të cilët janë në hetim, të cilët akuzohen me informacion policore, ti mos priç ata futet në internet, lexoj dhe ligjin. Nuk mund të çosh grupin policor. Nga ana tjetër, lutem. E kuptova. E kuptoj ku e kam fjalën. Pra nuk ka fare mënyrë selektive ose arbitrare ose të palishme, sepse minimalisht tu kemi barazë para ligjit. Po selektive është që këtu që shkoi ke Lul Berisha. Çdo kush që ka një Ore zotri, bëre ligjin, sipas këtij ligji, të gjithë këta njerëz që janë të kategori brenda jo 28 orësh, sepse nuk po ikin, po brenda një muaji duhet bëjnë formular. Edhe bëjnë serioze. Këto janë ata elementët besfort që do t'ia shtonin besueshmërinë aksionit. Ne kuptoj dhe këto argument. E mirë kuptoj këtë argument, por sa do ishte mundësia që këto personazhe vërtet do e përgjigjeshin? Do thonë se di se ka pasur mundësi. Ja më përgjigje ai burri botës. Dhe po ta bëje thjesht kështu generaliste, pra pa emër, pa personale, pa të ardhur policia aty. Dhe po kjo nuk është realisht, kjo është një detaj që nuk do përsa u tha këtu. Dhe unë realisht vazhdoj të them dhe të theksoj që është shumë e nxituar, duke qenë se ka vetëm 3-4 ditë kjo gjë. Dhe është e paragjykuar ose është bërë rutinë që sa herë ka nisë matida, ne e lidhim ad hominem. Pse e them këtë? Ju thatë 7 vjet. Ju thatë 7 vjet. Në vitin e 7. Në logjik nuk qëndron për vetë faktin, sepse numërimin duhet ta filloni nga 3-shi, nga 3 vite i fundit, sepse 4 vjet pavarësisht çfarë thoni ju, të gjithë çka ka bërë kjo qeveri e votë-besoi populli, qytetarët, dhe numërimi fillon jo 7 për 3, pra e ulëm 3. Dakor? Jo, lutem, sepse për 4 vjet tjera pasaj, i bie janë thjesht se ne duam t'ia shtojmë, po u besuar, por gjithçka që bëjmë u besuar. Tani kemi drejt dyshim ke kjo 3 vjeçare. Kemi të drejtën dyshimit për 3 vjeçare. Në 3 vjeçare çka ka ndodhur? Ka ndodhur reforma drejtësi, është miratuar dhe ligji i dekriminalizimit, shumë i kërkuar, shumë i mbështetur etj. Dhe unë mendoj që gjitha këto nisma, përfshi dhe atë që unë përsëris vazhdimisht, kishin 100 milion euro të sekuestruar tani, ndërsa në 2013 ishin 1.3 milion euro.
Pra, diferenca është e jashtëzakonshme. Dhe kjo është rezultati i punës koordinimit më të mirë polici-prokurori. Nëse këto i quajmë pastaj kapje të prokurorisë, mbien keq, unë e quaj minimalisht bashkëpunim të agjencisë. Falenderoj, se duhet ta mbyllim, po fjala për Lena? Fjala e fundit. Shiko, për sonte. Për sonte. Nuk më shqetësojnë nuk më shqetësojnë sa që shqetësojnë Lubonjën të drejtat cënimit drejtave të njerëzit. Për një arsye. Është sigurisht si koncept universal, po është edhe pak si shumë politikisht korrekte dhe unë dua të dal pak, dua të bëhen politikisht që korrekte, dua të them që këta personazhe që prezumohen si fajtor kanë shkelur shumë drejta njeriu, ndërto drejtën më vitale, drejtën e jetës, sigurinë e jetës, edhe të tjera, me droge, me tjera. Që toni nuk meritojnë e pa respekti, thoni unë. Nuk e meritojnë, dhe e di që jam duke kryer Edi Lubonja. Po edhe në burg do respektohen digniteti atyre, edhe vrasës me qenë. Megjithatë, ajo që mua e kalojmë këtë, ajo që mua më bën vazhdon të më bëj me dyshime, është se ka shumë formë tek gjërat që bën qeveria, vazhdimisht dhe sidomos tek kjo, dhe kur ka shumë formë çalojnë qëllimet. Dhe më thënë, ka mungesë serioziteti. Dhe unë e kam parë këtë edhe i përmendëm në këtu, gjërat filluara të lëna në mes, epitoma e gjithsaj, ajo që e ilustron më mirë se asgjë dhe në mënyrë më qesharake se asgjë, është ajo e nisma e madhe e kutisë së ndihmës shpejt, që të dilnin në rrugë dhe të ndalonin dhe të kontrollonin a ke ndihmë të kutisë shpejt. Dhe më ka pas disa precedent qeverisë që na bën ore të dyshojmë. Do donim shumë që nisma akti normativ të ishte i suksesshëm, të na binin të gjitha dyshimet, mënyrë të mbaroj. Po mirë, më funksionoi rripi i sigurimit, zoti zv.ministri, patjetër. Kutinë ndihmës shpejt ndoshta nuk funksionoi, po kjo funksionoi. Në finale, që të jemi objektiv. Në finale, krimi është një problem i madh për Shqipërinë, më vjen mirë që qeveria, përfaqësuesi e qeverisë e pranon më në fund. Kishte ardhur koha, nuk ka rëndësi 3, 4 apo 7 vjet, por e pranon dhe ky është zhvillim pozitiv. Që e pranojmë që kemi një problem me krimin. Po në vend fjalë që si thash, unë thash për 3 vjet ka ndodhur reforma ndërsi janë sekuestruar se po e them unë. Okej, sigurisht keni drejtë të thoni çfarë doni, por nuk do të thotë ka një problem zoti zv.ministri, ka një problem edhe më të madh se sa krimi në Shqipëri, shumë më i madh, është lidhjet e krimit me politikën. Këto janë. Për mua, ne mund ta luftojmë sa ne mund ta luftojmë krimin dhe lidhjet e krimit ne mund ta luftojmë sa të duam, apo sa më shumë reforma duhen adresuar, jo më kur krimi dhe politika ka vetëm 3 ditë. Ela ka vetëm 3 ditë. Është paragjykim, minimalisht është paragjykim. Jemi të nxituar. Ka 3 ditë. Dhe ne po flasim për 3 ditë. Unë kam 3 vjeçar, nuk kam 3 ditë. Lutem më lër. Jo, në fakt ju keni më shumë se 3 vite që jeni në studio dhe thonë të njëjta gjëra, po nuk do të thotë që ju keni drejt. Atëherë edhe ju keni 3 vjet që thoni të njëjta gjëra dhe kjo s'do të thonë ja që nuk keni të drejtë. Kjo do ta ndajë, kjo do të ndajë, po ja që po po të ditë. Këtë radhë me Lamin i thash 7, jo thash 7, unë thash 3. Dhe kështu zoti zv.ministri. Në 2021 do ndajmë kush ka drejt. Fakti që ne themi prej 3 vjetësh që ka një problem me krimin dhe nuk e pranoni dhe ju keni 7 vjet, ju vazhdimisht po thoni 7 vjet. Dhe KCK ju keni 7 vjet, jo 3 vjet, 7 vjet. 3 vjet e çova unë. Vdekje fashizmi i popullit. E merr është një zhvillim pozitiv. E kape, Lela e kape diskolajmin, po. Po e lëmë me kaq atëherë se ta mbyllim, mos e prish montazhin. Besford, falenderoj shumë që ishe me mua, falenderoj Fatos Lubonjën, falenderoj Fred Lelën, Roland Lamin dhe Skënder Minxhozin. Sigurisht që është herët akoma, padyshim, por doza e lartë e skepticizmit lidhet me shkurën sesa me tashmen. Pse? Se duam që në të ardhmen kriminalët të paguajnë për cënimin e lirive themeltare që tha Lela nga jeta dhe tek prona e tjerëve dhe sigurisht duam që ligjit të jetë i barabartë për të gjithë. Të mos kursejnë kriminalët që sot janë afër me PS-n dhe nesër bëhen afër me PD-n në varësi të sondazheve dhe atyre që bën zaloshja. Faleminderit gjithëve, RealStory kthehet të hënën orën 21. Atëherë nga Sokol Balla, natë mirë. Nuk do të dështoj ky operacion për shkak të syzeve të zonjushës, suksesi ose dështimi do përcaktohen nga gjëra të tjera. Këto gjithën në shaka. Dhe shakaja vazhdon. Dhe ku është shakaja? Para shteti i ka të gjitha mekanizmat dhe nuk e ka fare nevojën për të krijuar një novitet, një gjë të re, një gjë nga fillimi që quhet OFL. Një akt i tillë bëhet në raste emergjence, thuhet. Unë sot e kësaj dite nuk
kam parë një argument, një gjë që të thotë kjo është emergjencë. A jemi në një emergjencë, unë mendoj që jemi, por sot qeveria duke na marrë një mas ekstreme, le të kuptoj që pas ka pas drejt opozita. Qofse ne do bëjmë një pyetje, ndodhemi në krizë kriminaliteti, unë kam përshtypjen që përgjigjja do të ishte që ne jemi kaq thellë në krizë kriminaliteti sa nuk e dallojmë më që jemi në krizë. Sepse realisht jo në krizë që jemi, po jemi në një super krizë kriminaliteti. Quaj një emergjencë ose jo, këto grupe, sigurisht me kalimin e kohës, ndër vite, duke investuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë, ishin bërë të fuqishme. Edi Rama, Sandër Leçaj, e gjithë kjo majorancë kanë provuar për 7 vite, kanë pas kontroll, që asnjërin nga ngjarjet për cilat kur ishin opozit zotoheshin që do sa të vim ne do t'i zbardhim, asnjërin nga ngjarjet dhe me ata më të dhimbshme fare. Nuk ndodh asnjëherë që prokurorin e përgjithshëm ta thras ministri i Rendit. E shkuara në fakt na ka treguar që këtu nuk shkon askush i lidhur me politikën burg, Sokol.